Teleshikues të Radio Televizionit Shqiptar dhe ju që na ndiqni nëpërmjet platformës digjitale, mirëmbrëma. Sot do të flasim për një temë që është shumë e rëndësishme, dhe ajo është shkollimi. Shkollimi është një nga aspektet më të rëndësishme të njeriut. Jo vetëm për sa i përket aspektit të dijes, karrierës apo mundësive për të pasur një jetë më të mirë, por edhe për sa i përket formimit të njeriut. Në ditët e sotme, sidomos në shoqërinë shqiptare, është vënë në diskutim roli i shkollimit për sa i përket funksioneve që ai ka për të gjitha arsyet. Për shembull, ka ndryshuar raporti që të rinjtë e sotshëm kanë me autoritetin dhe disiplinën në tërësi, si presupozohet të ishte institucioni i shkollës. Miku i yn i parë do të jetë profesori i shkencave politike dhe drejtori i Institutit Pashko, ai është një mik që unë vlerësoj shumë, profesor Ervis Iliazi. Profesor, faleminderit që erdhe. Mirëmbrëma. Kam një pyetje. Ju e shikoni profesorin si njëri shumë të dashur, apo si njëri autoritar, apo si njëri që ju bezdis, a masat mbaroj ora atikim? Në përgjithësi, si shikoni juve mësuesit dhe pedagogët? Varet si e paraqet veten të nxënësit, kështu që sërse... Kështu do të tyre dhe me thënë. Profesor, në dorë më thonde. Po, në fakt, bona se mua studentët e mi nuk më thonë të vërtetën, si më shikojnë, kështu që më intereson të shumë këj mendim që si e shofim pedagogun. Unë jam suar në habitatin tim të punës që me student, por në auditor, asnjë në studio. Por kjo, si duket, është, nuk e di, është ndoshta debati më i bukur dhe më emocionues. Unë s'para kam emocione kështu kur dal në televizion, edhe kur vizitoj me njerëz të rëndësishëm të Shqipërisë, po jam shumë i lumtur sepse unë me këtë moshë punoj. Kështu që edhe më interesonte shumë ajo pyetja e parë që bëjnë, sepse pyetja që i bëj vetes gjithmonë është si e duan të rinjtë e sotshëm pedagogun, a mësuesin për ata që janë në gjimnazë. Edhe kam dilemë gjithmonë këtë, sepse ju e keni parasysh, kohat ndryshojnë, brezat ndryshojnë, kërkesat ndryshojnë, marrëdhëniet e studentëve apo nxënësve me mësuesit apo me pedagogun ndryshojnë, edhe në këtë kuptim desha mendim nga ju, se do më shërbente shumë. Si donit juve që një profesor cilëshe me ju? Unë mendoj që kryesisht mësusi duhet a ketë pasion lëndën që jep, dhe mos ta ketë më shumë si barë, po dalohet shumë në mësim dhënje, kur mësusi vërtet di shumë nga ajo fush, edhe kur nuk di, në thonjza, ose nuk e ka pasion, edhe ka më shumë si për të marë rogën, se sa për t'i mësuar. Po mirë, ti do preferoje për shumë një mësues apo pedagog që është shumë i ditur, apo që është shumë i komunikushëm dhe ju kupton më mirë? Shumë i ditur. Sigurisht, më e mira idealja do ishin të dyja, po them nëse do duhet të zgjidhje për shumë, këtë do zgjidhje, si format mësues apo pedagog? Shumë i ditur. Ndërsa për mendimin tim, një mësues ose një pedagog i mirë duhet të ishte i komunikueshëm, pak autoritar, duhet të jetë gjithmonë miqësor me nxënësin në rast caktuara, duhet të jetë i ditur në gjërat që ai mëson pasi ato do na përgatisin për të ardhmen tonë. E di pse e them këtë dhe bëj këtë pyetje, sepse ka dy botë kuptime. Për shembull, bota anglosaksone, ku di unë Anglia, Shtetet Bashkuara të Amerikës, në universitete sidomos, pedagogët dhe mësuesit kanë një raport më të afërt me student. Pra, madje ka nga ata pedagogë dhe mësues, të paktën në universitet, që edhe dalin për kafe me studentët, me grupe. Kurse Europa kontinentale, Gjermania, Franca, Italia, i ka mësuesit ose pedagogët pak më autoritar, po themi, kanë më shumë distancë. Për shembull, unë kam studiuar në Itali, edhe profesorin tim me zi e takoja, pra kanë një lloj distance pedagogët, janë një stil më autoritar. Edhe autoriteti duhet apo s'duhet? Normal që duhet, sepse duhet të tregosh që unë do ju mësoj juve, por nuk duhet autoriteti që ti të duash të shkelësh nxënësin. Pra ti nxënësin ti, do të mësuesit nxënësin duhet ta shohin të barabartë me veten dhe ton. Unë kam në dorë të ardhmen e këtij fëmije, çfarë mund bëj unë që të kontriboj sa më mirë dhe të jem një pjesë e të ardhmes atij që ai kur të flasit thotë, shikoj se ka lënë shenjë. Oke, okay, jo, shumë mirë, ka këndvështrime të dyshme, po kjo çështje e autoritetit sot ka një marrëdhënie ndryshe, pse them. Në sociologjinë politike, po themi apo filozofinë politike, kush e pëlqen filozofinë nga këtu ju? Ka ndonjë?
Shumë, kjo është gjë e mirë. Sepse e ke parasysh të rinjtë sot shumë bona nuk është se studiojnë shumë filozofi, më shumë IT, inxhinieri, shkenca eksakte, por filozofia është më ma e dijes, kështu përkthehet, filozofia, dashuria për dije. Dhe në filozofinë politike, thuhet nga studiusit e sotëshëm që studentët e sotëshëm, nxënësit e sotëshëm janë postmodern, pra jetojnë në një shoqëri postmodern. Kurse gjimnazi, universiteti është modern, cila është diferenca. Ne jetojmë në epokën e dëshirave dhe ju jeni brezi dëshirave. Kurse moderniteti është koha e detyrimeve, pra duhet të bësh këtë, duhet të sillesh kështu, duhet të respektosh mësuesin, duhet të respektosh prindin. Kjo është moderniteti. Kurse të rinjtë sotshëm bona janë dhe unë i vëre edhe në auditor, janë postmodern, në qendër të tyre kanë fjalën dua. Dua të sillem kështu, dua të bëj kështu. Dhe ndonjëherë ka një lloj kreshi midis pedagogëve, universitetit ose edhe gjimnazeve dhe studentëve se janë dy botë të ndryshme. Për shkak nga ajo që unë kam kuptuar, megjithëse këtu disa nga studentët thanë që i pëlqejnë pedagogët autoriteti në për klasa edhe në për leksione, nga ajo që kam kuptuar unë të paktën nga studentët e mi, nuk është se e kanë qef shumë autoritetin. Pra nuk është se e kanë qef shumë një pedagog autoritar që të po duan një lloj kujdesje dhe një lloj duan ta respektojnë mësuesin dhe pedagogun, po duan një mënyrë tjetër, jo nëpërmjet autoritetit dhe jo nëpërmjet imponimit. Dhe unë mundohem gjithmonë që ta bëj këtë, nuk e di sa ja kam dalë. Mu kthej një çik në moshën e tyre. Dhe më thuaj pak si ka qenë ervisi adoleshent. Unë në gjimnaz, për shembull, nuk është se kam qenë ekselent në të gjitha degët. Domethënë nga ata studentët që merrte vetëm 10-ta në unë kam qenë ekselent në degët që më pëlqenë. Sigurisht, më pëlqente letërsia, historia, filozofia, sepse këto degë, edhe në matematikë, fizikë i mirë kam qenë, po jo ekselent si në këto fusha. Nuk e di, po unë e kam shijuar shumë periudhën e gjimnazit. Nuk thonë kot që gjimnazi është periudha me bukur e jetës. Për shembull, miqësit që lidhen në gjimnaz janë miqësit që zgjasin gjithë jetën. Pse? Sepse kur ju të rriten, ja, ose kur rriten brezi, ndoshta krijojnë miqësi për shkak të punës, për shkak të studimeve, pra i lidh një diçka në mes, kurse në gjimnaz miqësit janë naive, janë bio, le të themi kështu, dhe unë sot e kësaj dite shokët e mi të ngushtë i kam shokët e gjimnazit. Edhe pse kanë kaluar 20 vite, njëri jeton në Amerikë, tjetri jeton në Itali, sigurisht unë kam shoqërinë time sot. Por, kur kam një problem dhe dua të ndaj një shqetësim apo të marr një këshill, unë marr ata në telefon. E çuditshme është, edhe pse jetojmë kaq larg, por miqtë e mi të ngushtë sot janë ata miq që kanë bërë në gjimnaz. Edhe prandaj gjimnazi është një periudhë shumë e bukur, është periudha e ëndrave. Njerëzit në gjimnaz vetëm ëndrojnë. Edhe ne ëndronim, edhe unë kam ëndëruar. Disa ëndra i kam realizuar. Disa jo, po kjo nuk përbën problem fare. Nuk do të realizoni të gjitha ëndrat në jetë, po kjo nuk do të thotë që të hiqni dorë prej tyre. Kështu që ke qenë një adoleshent i dëgjuar? Jo dhe aq, domethënë nuk isha dhe shumë i dëgjuar, por edhe arakat nuk është se isha shumë, themi ne ande nga jugu. Isha nga ata tipa që edhe mësoja dhe prandaj mësuesit më kishin dhe kështu për zëmër edhe shokët e klasë, sepse jo vetëm mësoja, po isha edhe shumë i muhabeti drejt me thënë. Social. Se jo më kot kam studiuar shkenca politike, se do t'jesh pak i muhabeti. Me që prej këtë filozofin, unë kam lexuar filozofi që nga klasa e 7. Edhe viti i parë që kemi marrë filozofi në shkollë ka qenë ky vit ku kemi marrë Albert Camusin me të huajin, që është filozofia absurdiste. Zysha jon, kur po na shpjegon të mësimin e absurdizmit, e ngatroj me egzistencializmin, edhe kur unë po e pyesja, që të dija më shumë me që është një temë që kam shumë afër zemrës, më tha, unë nuk di nga filozofia. Ne edhe universiteti ku bëjmë pjesë, Universiteti Europian i Tiranës, kemi bërë një betejë të madhe për ta futur filozofinë si lëndë detyruar në të gjitha gjimnazet, sepse, si që u thash më përpara, sot të rinjt janë të prirur zakonisht për shkencat eksakte, për inxhinieri, IT, janë të prirur për punësimin. Por studimi i shkencave sociale, ku di unë, filozofi, letërsi, sociologji, edhe pse në pamje të parë duket që nuk ka shumë mundësi punësimi, por ama kanë një rol shumë të rëndësishëm për shoqërinë. Formojnë njerëz. Ne mund të formojmë një brez shumë të ditur,
sot të rinjë e sot që mbona, janë shumë herë më të ditur se ne. Shumë herë me njohuri se ne. Por ama, ne ndoshta, kemi pasu një loj inteligence relacionale, po themi, ose të mardhënjeve njërzore, dhe eliminimi ose orientimi gjithë brezit të rinjë të shkencat eksakte, sepse aty ka vënde pune, po mbet pak dhe misionin e shkollës në gjykimin ti. Shikoni, një shkollë, një gjimnaz, një universitet, nuk ka si synim vetëm formimin me dije të student. Sigurisht, ai është synimi pashësor, ka dhe një synim tjetër, dhe një qëllim tjetër, formimin e njerëzve. Formimin e njerëzve të denjë për një shoqëri. Pse për shembull dështoi mësimi online? Po ju bëj ju gjithë e kujtoni pandeminë. Po nuk dështoi vetëm në Shqipëri, dështoi në të gjithë botën. Dështoi sepse dija përveç se merret në ambient, pra kur jeton me njerëzit, misioni i universitetit dhe të shkollave nuk është vetëm dija. Nuk është vetëm të marrësh, të fusësh kufjen, të dëgjosh pedagogun që t'i jep mësim online edhe kaq. Misioni i shkollave dhe i universitetit duhet të jetë një tjetër, formimi i njerëzve. Dhe kalimi i kohës në shkollë ose universitet është një periudhë shumë e rëndësishme në jetën e njeriu. Krijon shoqëritë, krijon networkun, po gjen edhe dashurinë ndonjëherë, se kshu ndodh nëpër bankat e shkollave dhe të universiteteve. Pra, universitetet dhe shkollat nuk janë thjesht tempulli i dijes, duhet janë dhe tempulli i njerëzimit në kuptimin e formimit të njerëzve. Dhe sa më shumë këto lëndë të jenë prezente, edhe pse i kanë hequr më njanë, jo vetëm në Shqipëri, se nuk është vetëm fenomen shqiptar, edhe i jashtë Shqipërisë, ne krijojmë ndoshta të rinj të ditur, shumë të ditur, por ama a krijojmë një shoqëri dhe qytetar të denjë për një komunitet që të jetojnë, pra njerëz të sjellshëm ashtu siç ne e kemi të konceptuar për këtë. Po, me qënë se jemi në këtë temë, unë personalisht e cilësoj punën e mësuesit si një punë gati të shenjë, sepse u përmend, okay, dituria është shumë e rëndësishme, por edhe karakteri i mësuesit ka shumë rëndësi, sepse ne nuk mund t'i lëmë në dorë formimin e një brezi të ardhshëm, njerëzve të cilët nuk e kanë karakterin e duhur për ta bërë atë punë. Dhe unë mendoj që njëri bashkë me ëndrat dhe ambicet që ka, duhet ta përputhë edhe me karakterin e vet, sepse nuk mund të bëhet kushdo mësues. Patjetër. Unë nuk e di, sigurisht që roli mësuesit është shumë i rëndësishëm dhe të gjitha mësuesit, pedagogut, profesorit, gjitha niveleve të arsimit nga i parashkollor, po themi deri në universitet, jo rastësisht, shtetet që janë më të zhvilluara sot në botë, respektojnë, i ka dhënë dignitetin e duhur, rolin e duhur mësuesve dhe profesorëve. Kudo që ata respektojnë, kudo që ata vlerësojnë, kemi të bëjmë me shtetet të zhvilluara. Shiko, duke ndonjëherë këto shprehje si banale, që pa dije nuk e kushkon se arsimi është e ardhmja e një kombi, duken banale, po janë të vërteta. Kur unë mbarova gjimnazin, unë kisha edhe pak qejf futbollin në fakt, edhe luaja dhe futboll, si shumica e djemve në ato mosh, edhe isha në dilemë të vazhdoja futbollin apo të ndiqja studimet e larta. Sigurisht prindërit e mi deshën që unë të ndiqja studimet e larta, dhe unë i thash babait tim të ndjerë që okej, unë do vazhdoj, thash, do studioj studimet e shkencave, po kam dy kushte. Cila, më tha muaj, dua të studioj shkenca politike, e dyta, dua të iki jashtë, ta provoj jashtë. Këtë të dytën, tha, e kuptova, këtë të parën se kuptova, qa është kjo, dua të studioj shkenca. Në ato vitën, 2004-2005, sa kishte filluar në Shqipëri, si kurikule dhe si degë, dhe baba im nuk e kuptova, baba im kishte ndërmënd, ku di unë që unë të studioja financë, IT, ku di unë mjeka, avokat, e tjere. Ndërkohë që politika ishte pasioni im, unë isha që i vogël, shikoja parlamenti, bona, dilte për dilni lajmet, edhe gjyshi më kishte shumë gjanë, se keni për asysh gjyshat duhet të shofin gjithmonë lajme në për televizion, dhe më kishte shumë gjanë se unë shikoja lajmet bashkë me të se i kisha politikën shumë qef që i vogël. Qa duhet të theme këtë? Unë zgjodha pasionin tim. Pasionin tim dhe gjithë qëllimi im ishte që të punoja si pedagog. Dhe këtë ëndër e kam realizuar. Për këtë arsye studiova, pastaj mbarova studime doktorale dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse sot dilemat janë, ka dy dilema për arsimin edhe për... E pare janë dileme prindrëve, do njëherë prindrit tonë të studiosh tjetër gjë, unë e shof me ata që vinë që duan të regjistrojnë në universitetin ku punoj unë. Vinë të shoqëruar me prindrit, prindri do një dek tjetër, studenti një dek tjetër, dhe kjo është dilema e parë, dhe dilema e dytë të zgjedhësh pasionin apo profesion.
Pra ato që ke qef, apo ato që kanë mundësi tregu. Megjithse unë jam me atë shprehjen e Konfucit, është filozof kinez, 2500 vite më përpara, që thoshte, zgjidh punën që do dhe nuk do punosh asnjë ditë në jetën tënde. Edhe unë jam këtë me këtë dilemë. Dhe unë kam zgjedhur dhe bëj punën që dua dhe nuk punoj asnjë ditë në jetën tim. Cili mendoni ju se është mësuesi ideal? Mësuesi ideal? Po. Për mua sot, sidomos në ditët e sotshme, mësuesi ideal ose pedagogu ideal ose profesori ideal në të gjitha, po sidomos në gjimnaz, duhet të jetë më shumë një mësues i cili kupton psikologjinë e një adoleshenti. Impaktet e para të një adoleshenti janë me familjen dhe me mësuesin. Madje në shkollë ndonjëherë kalon më shumë kohë se sa në shtëpi. Dhe mua më vjen keq kur në gjimnazet shqiptare, por jo vetëm në gjimnazet shqiptare, kudo, kam shikoj më shumë kompjutra se sa mësues. Në çfarë kuptim? Që ne sot të rinjve i bëjmë laboratore informatike, vinë ministra në për gjimnaze, informatik, AI, inteligenca artificiale, mjetet teknologjis, ato janë shumë të rëndësishme. Por shpesher na mungojnë mësusit të cilët e kuptojnë bot kuptimin e një adoleshenti. Adoleshenca është një periud shumë e vështirë e njeriu, unë e kam kaluar dhe e di se sa e vështirë është, jo vetëm në aspektin e dilemave të jetës, për profesionin, për studim, por edhe në aspektin e ekzistencial të njeriu. Edhe shpeshherë vëre që mungojnë në gjimnazet shqiptare mësues që janë psikolog, le ta themi kështu në thonjza. Janë mësues të ditur që din matematik, din biologji, din letërsi, patjetër. Por unë, po të isha ministri i arsimit në Shqipëri, testin për mësuesin për evolucionin psikoemocional të gjimnazistëve do ta bëja të detyruar për mësuesit në gjimnaz. Pra tek ai testi që futen mësuesit në punë, e pyesin për biologjinë, sigurisht e pyesin edhe për edukimin, ëh, se si janë metodat e edukimit, por për mua njohja e mësuesve, sidomos në gjimnaz, e evolucionit psikoemocional të një adoleshenti të moshës suaj është thelbësore. Një adoleshent më shumë ka nevojë për një mësues që e kupton, se sa një mësues që di dhe i jep dije. Kam përshtypjen se në ditët e sotshme, jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë Shqipërisë, sepse Shqipëria nuk bën përjashtime nga fenomenot sociokulturore që ndodhin në botë, synohen më shumë që të pajisin adoleshentët me dije, me teknologji, me kompjutra, me informacion, etj. Shumë mirë, janë të rëndësishme. Por kemi haruar atë pjesën tjetër, që të kuptojmë dhe të njohim bot kuptimin e adoleshentëve. Dhe unë këtë do të bëja. Ky do të ishte për mua mësuesi ideal, një mësuesi i cili sigurisht di nga fusha e tij, por që është edhe një lloj psikologu, edhe që i kupton adoleshentët. Faktikisht unë doja të shpreha një opinion lidhur me shprehjen e bukur të Konfucit që thatë. Unë jam në vitin e parë të universitetit dhe kam një eksperiencë personale duke qenë se zgjodha të studioj psikologji. Në gjimnazin tim, si ashtu në çdo gjimnaz tjetër, krijohet stereotipi që në vitin e tretë nxënësit më të mirë do shkojnë te klasat shkencore, ndërsa ata nxënësit që nuk studiojnë as fort te klasat shoqërore dhe janë përballur shumë herë me reagime të tilla si do studiosh psikologji, po pse, çfarë do bësh me psikologjinë në Shqipëri? Dhe është për të ardhur keq ky reagim nga shoqëria dhe unë gjithmonë e ngrej zërin kur mundem për të thënë se çfarë do degësh të studiosh duhet të jesh më i miri në atë që bën dhe ta bësh me pasion sepse do jesh ti duke e bërë atë punë çdo ditë dhe jo të tjerët që kanë reagime të tilla kundër teje. Mua më kujtohet një shprehje profesorit tim në Rom që na thoshte gjithmonë që njeriu mjafton të jetë i aftë në jetë për një gjë. Në qoftë se është, po duhet të jetë i aftë ama. Edhe ti, në qoftë se me siguri do dalësh jam e bindur, një psikolog e shumë e aftë mjafton që jetë i aftë në psikologji dhe kaq. Është e vërtet kjo, ka një prirje rreth këtu, sigurisht ne kemi shumë nevojë për inxhinierët të informatikës, së ndërtimit, financiar, patjetër. Kjo nuk ka diskutim. Imagjinoni prindet e mia s'u e dinin çfarë ishte dega që un po studioja. E jo më që ta kuptonin. Por ama nëpërmjet asaj dege un sot jam i kënaqur, ndihem i realizuar, bëj punën që dua, studioj politikën, jap mësim, merren me mediat, merë me këto kazanet politike në për debate andekthej, por bëj atë që dua dhe duke qënë se studiova atë që kisha pasion, e studiova dhe mirë, se kur ti zgjedh një deg që e ke pasion,
e bën dhe mirë, se ka qenë, për shembull, provimet e mia, unë nuk i shifja fare si provim. Unë provimet i lexoja si kuriozitet, kisha e shumë qeft i lexoja, sa nuk ndjeja të presionin që kisha provimin për të marrë apo për të mësuar. Thjesht ulesha dhe i studioja për kuriozitet. Por këshilla ime, kjo është, ndiqni pasion. Pasioni gjithmonë në fund fare do të vlerësohet. Ndodh shpesh herë që mësuesit ose pedagogët, streset që kanë në shtëpi ose streset e tyre personale, i reflektojnë tek studentët të nesërmen. Po juve personalisht ju ka ndodhur ndonjëherë që të keni reaguar më shumë se ç'duhet me ndonjë student? Nuk e kam bërë asnjëherë. Ndoshta e kthehem me sinqeritet. Çfarëdo problemi që kam patur, çfarëdo se njerëz jemi të gjallë, kemi dhe halle, dhe dhimbje, dhe emocione, dhe gëzime, kur nuk jam kthyer një studenti që t'i shkarkoj nervat e mia apo stresin tim apo dhimbjen time që mund të kem pasur në një moment të caktuar. Ndoshta kam ceduar pak të shpjegimi, pra në kuptimin që nuk kam shpjeguar si të shpjegoj gjithmonë, sepse qenie të gjalla jemi jo gjithmonë, por që të jem kthyer një studenti sepse kam pasur diun problemet e mia në një moment. Nuk e kam bërë asnjëherë di pse, sepse e kam metodë pune. Unë mendoj që autoriteti një pedagogu dhe një mësuesi në klasë nuk vendoset duke bërtitur. Për mua ata mësues dhe ata pedagog që bërtasin nuk kanë autoritet fare, janë zero nga autoriteti. I them dhe miqve të mi, unë dua që kur të hyj në klasë, studentët të më respektojnë, jo të më kenë frikë në thonjza. Ky është autoriteti vërtet. Po që e nevoja që ti do hysh në klasë edhe ti bërtasësh studentëve, ky nuk është autoritet, ky është mungesë autoritet. Është komplet e kundër. Profesor, duke qenë se ju thatë se keni studiuar jashtë shtetit në Itali, por ju jep një mësim në Shqipëri. Po, sipas jush, është më mirë të studiosh jashtë apo të studiosh në Shqipëri? Sot, po flasim, unë kam ikur në 2004-2005, kam mbaruar gjimnazin. Sot, ndryshe nga 20 vite më përpara, aksesi në informacion është gjithandej. Dhe në Shqipëri, dhe në Itali, dhe në Paris, dhe në Londër. Pra sot dihet, librat, manualet, informacioni, për shembull ti sot mund të futesh në YouTube dhe të dëgjosh një leksion të një profesori të Harvardit, për shembull. Dhe janë gratis, ose të universitetet më të mira të botës. Kështu që në këtë kuptim, unë nuk e sugjeroj studimin jashtë shtetit për arsye të informacionit. Në Shqipëri, dhe këtë sinqerisht ja u them, ka departamente shumë të mira, si në universitete shtetërore, si në universitete private. Ka pedagog shumë të mirë, si në universitete shtetërore, si në universitete private. Unë sugjeroj studentëve mi që të bëjnë një eksperiencë jashtë, qoftë edhe një vit, një master, një vjeçar, kush ka mundësi të iki shumë mirë, edhe më mirë. Por, më shumë se sa për dije, sigurisht është rëndësishme, se ti nëse studion në Londër, pa tjetër janë universitet më të mira në botë. Por ajo që duhet të them është që shpesher, dhe këtë ja u them realisht, aftësia e një njeriu nuk varet nga universiteti ku ka studiuar. Tani, pa përmendur emra, unë kam parë njerëz që kanë ardhur nga Harvardi dhe nga Oxfordi që drejt me thënë më kanë lënë për të dëshiruar, drejt me thënë. Kam parë dhe njerëz që kanë studiuar në Shqipëri që kanë qenë shumë të talentuar edhe shumë të aftë. Kështu që gjithë se cili si pas mundësit të ti. Aman, ajo që këshiloj unë, për të rinjë shqiptarë sidomos, është një eksperiencë qoftë edhe shkurtër jashtë. Po jo më shumë për aspektin e dijes se sa për eksperiencën e jetës. Jetimi vetëm në një vend të huaj, me njerëz të tjerë, me kultura të tjera, për mua të bën njeri, për ta thënë shqip, të forcon, të maturon, dhe unë e sugjeroj këtë gjë. Unë për shembull kam studiuar në Rom, po unë kam ikur me idenë thjesht për të studiuar dhe do kthehesha. Nuk është se kam menduar ndonjëherë, sepse unë nuk jetoja dot larg familjes, drejt me thënë. Mendoja një jetë kemi. Sa të rri tani të shikoj prindrit, motrën, nipin, një herë në 2 vjet apo një herë në 3 vjet, mund ta kisha mundësinë dhe të rria, po jam kthyer për arsye personale sepse kështu e mendoja. Dhe nuk kam mbajtur asnjëherë për të jetuar. Kështu që këshilla është kjo, sipas mundësive, kush ka mundësi të digi? Ata që s'kan mundësi, në qofë se janë të aftë, ku do që të studiojnë, do të dalojnë. Profesor, unë njësoj si ju, nuk ma bënzimra të largohem nga Shqipëria dhe e dashuroj shumë Shqipërinë. Po, ideja është
Të paktën unë jam rritur në një familje që më kanë bërë ta shoh botën me ngjyra. Dhe jam rritur në frym poetësh dhe vetë kam pasion artin. Po ideja është në qofse unë jam një person që e shoh botën me ngjyra dhe rrethohem nga njerëz që e shohin botën bardhezi, që është për të ardhur gjuna, mund të themi, sepse janë akoma adoleshent, unë nuk shoh dritë për artin në Shqipëri. E vërtetë është që arti është pak vështirë në Shqipëri. Artistët e kanë fjalën nga ana materiale, financiare, të pagesave, të punës e tjera me radh. Po shikoni, unë mendoj që në botën e sotshme, edhe në këtë globalizim që jetojmë, arti mund të komercializohet shumë kollaj, ndryshe nga çka qenë më përpara. Ka mënyra të ndryshme për të punuar, edhe nëse studion artin, për ta komercializuar talentin tënd. Ku di unë, në një marketing, në një PR, në një menaxhim të rrjeteve sociale, në një kompani të marrëdhënieve të burimeve njerëzore, sepse arti çfarë është art? Me qëra fjalë, e thot filozofia, jo. Arti është inteligjenca emocionale. Dhe inteligjenca emocionale, sipas filozofisë, është niveli më i lartë i inteligjencës që ekziston. Është dhe ajo intuitive që e kanë gratë zakonisht. Po, në qoftë se unë konsultohem, kam dhe një vendim të rëndësishëm për të marë, konsultohem ose me të dashurën time, ose ku di unë me maman, gratë kanë intuit, dhe ato më japin gjithmonë këshillën e duhur. Dhe dy forma më të larta të inteligjencës janë emocionale dhe intuitive. Forma racionale e inteligjencës, ajo që ne e quajmë është racional, është forma më e ulët e inteligjencës. Shumë e thjeshtë, 2 plus 2 bën 4. Çështja është të kesh inteligjencë emocionale. Kështu që, sipas një statistike, vetëm 20% deri në 30% e studentëve bëjnë punën në degën që ata kanë studiuar. Kjo nuk është shifër shqiptare, është shifër europiane. Unë vetë jam e dhënë mbas aktrimit dhe mbas shkrimit të poezive ose eseve, do me thënë të imponuar. Ti mund të bësh një speech writer shumë e mirë, ose një autore emisione shumë e mirë, ose marketuse shumë e mirë, sepse gjenë fjalët e dura. Këshilla që do t'i japë fëmijëve të mi, më vonë, është kjo, që do të duhet jem i vërtetë. Pra, i vërtet, çfarë duhet të me fëmijët, me brezin tuaj? Mos mendoni që gjithmonë do të bëni punën për atë që keni studiuar. Por, aman, aftësit që merni nga ajo shkollë që do të studioni, mund t'i përdorni për shumë gjërat tjera. Nuk është e thënë që ke mbaruar psikologji si që ishte vajza më pra dhe të bësh psikologën, mund të bësh gazetaren për shumë. Ke mbaruar psikologji, mund të bësh gazetaren, pra, por ama është një gjë që e keni pasion. Pra, rriteni pak dimensionin dhe këndvështrimin e botës. Mos u bëni të ngurt, dhe më thoni me që unë do studioj aktrim, ose më pëlqen pozitë, do bëj aktorin pa tjetër. Mund të bësh një pun tjetër. Por, unë them që mund të kombinojnë shumë mirë dhe pansioni dhe profesioni dhe punë. Atëherë, pjesa më e madhe e rasteve të studentëve që shkojnë jashtë shtetit, thonë që sa e lehtë ishte shkolla atje në krahasim me Shqipëri, pra e shikojnë shumë herë më të lehtë sa ajo shkollë, gjimnaz apo universitet që kanë bërë këtu. Dhe deri diku është një pjesë e mirë sepse shkon i përgatitur pra për atë që ti do kalosh atje. Megjithatë nga një anë mendoj se është edhe diçka e keqe pasi mbi ngarkohen shumë kur janë këtu dhe po themi këtë frazën anglisht burnout, punojnë shumë vitin e parë dhe vitin e dytë pastaj nuk kanë fuqi të punojnë asgjë. Ju, mendimi juaj si është? A është diçka e mirë që pra këto programet tona shkollore janë kaq të forta sa na përgatisin mirë për jashtë shtetit apo është diçka e keqe që i stresojnë dhe i lodhin më shumë se ç'duhet student? Kjo është një pyetje shumë e rëndësishme në fakt për gjithë arsimin në Shqipëri. Ka kultura të ndryshme. Se unë ndaj arsimin në botën anglosaksone dhe në botën Europës kontinentale. Europa kontinentale ka më kollaj që të hysh në universitete, por ka pak sistemin më të vështirë për ta mbarosh. Pra ka një stil teorik, lëndë të mëdhaja e tjera e tjera. Kurse bota anglosaksone e ke më të vështirë për të hyrë në universitete në Angli, por e ke më kollaj për të dalë. Pse? Sepse ata ka një sistem tjetër vlerësimi. E ndihmojnë studentët, e ndajnë atë 100 pikëshin e vlerësimit në disa pjesë, në ese, në seminare, në midterm exam, në provime të ndërmjetme, në provime përfundimtare, pra ka një mënyrë më praktike për ta vlerësuar studentin.
Kurse Europa kontinentale është më shumë teorike, ka libra të mëdhenjë, tjera e tjera. Unë mendoj që në presioni që i bëhet në njerë gjimnazistëve tanë, me mbi ngarkes teorie, me mbi ngarkes kërkese logarie, kam përshtypjen që është e egzageruar. Duhet gjetur një mënyre e ndërmjet. Sot nuk mungojnë aftësi teorike, ja u thash dhe njëherë, ju sot po të doni, keni akses në informacion dhe futin e ledzoni për biologjin, apo ku di unë për fizikën, ku doni, gjeni informacion e pa fund, digjoni leksione, libra. Sot ajo që gjimnazi dhe universitetet duhet i japi një të riu, më shumë se sa dia është metoda, mënyra se si të studiojnë. Pra, aftësit praktike në Shqipëri duhet të orientojmë arsimin e gjykimin tim nga aftësit teorike në aftësit praktike. Të studentës e sa jo mbi ngarkesa. Sigurisht ndo njerë ka rezultuar mirë, se shumë shqiptarë që venë konkurojnë jashtë, për shumë dalin në vëndet rëndësishme, pikërisht nga kjo. Të dha ta prandaj na lafdrojnë këto programe tona, nga që janë ashtë forta, se sa je ashtë shumë i përgatitur, sa nuk të përshtypje fare. Po. Atëherë, unë dhe të pyesa në qëfse ka pasur një mësues që gjatë kohës që ju keni kryer studimet, ka lënë shenjë të ju dhe tani që jeni në këtë profesion, e shikoni si shembull kur punoni çdo ditë me studentët? E para njëherë është mësuesja ime e fillores, si të gjithë. Ajo sigurisht se haroi, asnjëri se haron atë, besoj se është impakti i parë. Edhe fëmijët dy dashuri kanë, atë të nënës dhe atë të mësuesit. Këto janë dy dashuritë e para të një fëmije. Kjo është e vërtetuar, nuk është se ka tjetër. Po për te i kësaj, më kam pasur profesorin e tim, udhëheqësin tim të doktoraturës, quhej Fulco Lanchester, ishte një profesori të drejtës kushtetuese, i cili ma ka nxirë jetën në fakt, ma ka kthyer kapitullin e parë, kur unë shkruaja temën e doktoraturës, ma ka kthyer 4 herë. Dhe kur vajta herën e 5, pasi e kisha mbaruar kapitullin e parë, vajta me idenë që nëse ma kthente do ta lija, nuk mundesha më, s'kam më kohë, s'kam çfarë të bëj. Ma pranohen e 5 dhe tema ime e doktoraturës, pastaj duke lënë modestinë më end, doli një nga temat më të mira të fakultetit. Rall, në jetën time kam njohur një person më të ditur se ai. Ishte profesori drejtës kushtetuese në Universitetin La Sapienza's në Romë, ishte dekan, një nga konstitucionalistët më të mirë në Itali, dhe kishte një stil të ndërthurur bashk simpatiko-autoritar, nuk e di si, po ishte dhe simpatik dhe autoritar, nuk e di se si njeri mund të ishte dhe simpatik në kuptimin e karakterit. Ai kishte të dyja, edhe prandaj unë vazhdoj, ai ka një revistë shkencore sot që e drejton, dhe unë vazhdoj e lexoj akoma, edhe ka lënë një gjurmë shumë të madhe edhe tek botë kuptimi im dhe dijet e mia të pakte në fushën e institucioneve politike, të shkencave politike e tjera e tjera. Kështu që kjo. Dhe e mësusja e fillores. Ajo ishte dashuria ime e parë, kështu që. Me një duar tregite ta përcjellim profesorin. Profesor, faleminderit. Faleminderit. Dona, u kënaqa. Ishte kënaqësi të diskutonim bashk. U kënaqa shumë dhe këshilla ime vetme është ndiqni ëndrat. Pa ëndra nuk do të bëni një jetë të lumtur. Dakor. Faleminderit. Faleminderit. Rikthehemi pas kësaj hapësire publicitare për të ftuar mikeshën tonë të dytë. Mikesha jonë e dytë është një artiste që për mua është një nga artistet më të mira dhe këngëtarët më të mira që ne kemi. Është një vajzë të cilën vlerësoj për shpirtin edhe mençurinë e saj. Ajo është Marcela Çibukaj. Mirësevgjëj. Faleminderit. Mirëse u gjej të gjithë dhe sa simpatik. Përshëndetje, kënaqësi të jem sot këtu. Faleminderit që erdhe. Ne në përgjithësi kemi një pyetje për miqtan, gjithmonë. Dhe duam që të na rikthehen në adoleshencë. Si ka qenë Marcela në adoleshente? Këtë vit në fakt për mua është një vit për vjetor i rëndësishëm. Të themi që u bëra më e madhe. Dhe por gjithmonë me shumë kënaqësi, unë jam një me karakter, jam gatuar në një mënyrë që jam shumë nostalgjike, kështu që me shumë kënaqësi
Sot me ju do të rikthehem pak Marceles adoleshente. Flasim për disa vite të vështira, por edhe shumë interesante, jo sepse, vetëm sepse ishte adoleshenca, dhe adoleshenca vetë përmban momente të paqarta, por edhe sepse vetë ne, si komb, si vënd, si popull, si histori shqiptare, jetonim kora të çuditshme. Ndaj, adoleshenca ime nisi me imigrimin, me familjen e cila kishte dëshirë që të lëviznim nga Shqipëria drejt një vendi tjetër për të kërkuar një të ardhmë më të mirë. Dhe me siguri, adoleshencën time unë e kujtoj midis dy vendeve. Pra disa ëndra që i përkasin Shqipërisë, disa ëndra të tjera që i përkasin më tej Italisë dhe Romës ku u rrita. Kam qenë një vajzë gjithmonë shumë e apasionuar pas studimit. Dhe kjo si në Shqipëri, por edhe në vendin e ri ku shkova të jetoj, siç është Roma. Dhe në fakt, këtë e them me pak mburrje, më pëlqente shumë të studioja, saqë në 6 mujorin e parë, asnjë nuk e pristje që të kisha një rezultat të shkëlqyeshëm në studime, sepse ç'është e vërteta ishte vështirësia e gjuhës, po edhe përshtatjes me ciklin e studimeve në Shqipëri me atë italian, që kishte lëndë të ndryshme etj. Me radhë. Dhe unë arritë në 6 muaj të isha nxënësja më e dalluar e shkollës. Dhe madje më dhanë edhe një bursë studimi, që kishte një vlerë të caktuar lekësh, dhe ose lireta në atë kohë. Dhe me shumë kënaqësi e dorëzova prindërve, sepse dija që ata kishin shumë vështirësira për të mbyllur me atë bursë që unë fitova dhe ja dhash atyre. E dorëzova atyre si, më thënë atë çmim, unë ja dorëzova prindërve me shumë kënaqësi. E imagjinoj krenarinë e prindërve tu. E imagjinoj krenarinë. Ju e flisni dhe unë imagjinoj krenarinë e prindërve. Sigurisht edhe këndën, po është shumë bukur ku prindi shikon rezultatet e fëmis. Tek e fundit një prind e sjell fëmin në jetë që dhe ajo nuk është punë për ta. Ajo është vetë jeta, mënyra se si edukon dhe si arrit fëmin. Por kur fëmia arrit rezultatet, pastaj krenajësia dhe krenaria është shumë e madhe. Po, ka një mendoj që ka një satisfaksion të madh për një prind, sidomos kur me shumë sakrifica mundohet të kontribuojë në zhvillimin e formimin e fëmijës së tyre. Së pari unë një herë jam shumë e lumtur që ngjendem këtu, do e kisha shumë dëshirë ta thoja këtë sepse jo vetëm sepse jam e rrethuar nga ju edhe nga Valbona, të cilin unë e dua fort dhe e vlerësoj shumë, por sepse doja të përgëzoja, me të vërtetë sepse është një nisëm kjo e jot jam, dhe e them nisëm, jo thjesht emision, me të vërtetë që i mungonte ekranit, jo vetëm, por edukimit, formimit të shumë të rinjve. Jam e lumtur që prezentohen, grekët e antik do thoshin agora, pra sheshe të tilla, ku ne kemi mundësi të bashkëbisedoj me të rinjt, për gjëra të bukura, gjëra konstruktive, gjëra që në ndihmojnë edhe ne pak më të rriturit të kuptojmë disa gjëra që ndoshta mund të kemi humbur gjatë rrugës. Dhe ne i rimarim përsëri falë dhe jush. Do të fusim në botën tonë, Marcele? Ne në adoleshencë kemi shumë ëndra që mendojmë për të ardhmen. Mund të realizohen ose jo, po thjesht mbeten shumë të bukura. Po ti, a ke pasur ëndra dhe çfarë kanë qenë ato? A i ke realizuar? Kisha shumë ëndra dhe mund të them që kam akoma shumë ëndra. Se ndoshta kjo është e bukura e të ëndëruarit. Pra një njeri është ëndrimtar dhe këtë e sheh që në fillim, ose mund të bëhet rrugës, por prap mbetet më konkret. Unë kam qenë një vajzë cila ndëroja shumë. Me siguri, ne si brez kemi patur, si të themi, më kufizim në ëndrat tona, sepse shinim një realitet më të vështirë nga ajo çfarë ne do të dëshironim të kishim. Ishin vite të vështira për gjithë Shqipërinë, në fakt, vështirë që të shpresoje shumë për ëndrat të realizuara kur shije një kaos rreth rrotullteje, një dhe vështirësi ekonomike me siguri në familje. Unë vi nga një familje shumë e thjeshtë, me shumë sakrifica. Ndaj ëndrat e mia që kisha në sirtar, ishin ato për sa i përket artit. Unë ndjeja që e vogël, sa herë që shkonim me shkollën ose kisha mundësi të shija një shfaqje që mua më pëlqente kur hyja në një sallë teatri apo kur shija nga afër artistë që performonin në skenë, ishte gjëja për mua më e bukur në botë dhe unë shpresoja
që një ditë kisha mundësinë të shkoja në shkollë për të formuar dhe unë si ata. Ndërkohë që nuk kisha atë mundësi, unë ndëroja për të bërë artiste si ata, duke vjedhur atyre me sy, me vesh, çfarë ata dinin të bënin më së miri në skenë. Pra, ëndra ime më e madhe me siguri ka pas qenë ajo për artin, për skenën në përgjithësi. Unë ndjeja një kënaqësi, një lumturi kur ndizeshin dritat e skenës, kur preknim skenën dhe skenat të gjithmonë janë kaq të bukura sa këtu, janë ato dhe ato me dru ku kërcasin, kur ti hecin ato i druri i vjetër, është një aromë e teatrit ajo që ka të bëjë edhe me të themi kështu me shpejtësinë e aktorëve që dalin nga brapa skenë, dalin në skenë, performojnë ajo djersitja e tyre. Pra, mua gjithë ajo, si të them, ajo rëmuj e bukur, mua më pëlqente, më tërhishte. Dhe mund të them, atëherë që pas shumë sakrificave, pas shumë ndërimeve, shpeshherë edhe me lotë në sy, sepse s'ka qenë e thjeshtë për mua të realizoja shumë hapa në jetë, duke qenë se unë nuk kisha një mbështetje konkrete nga mbrapa. Prindrit donin shumë që si unë, po edhe motra që është më e vogël, të realizoheshin atë në çfarë ne dëshironi më së shumti, por nuk kishin mundësi që të na ndiqnin apo të na tregonin rrugën që ne mund të bënim për të arritur ëndrat tona. Kështu që sot mund të them me kënaqësi edhe me satisfaksion që atë ëndër kaq të madhe unë e realizova. Dhe jam sot këtu me ju në një skenë të bukur me Valbona Selimdharin me ju. Kështu që javëlejtje të ëndëroja. Unë fakt që ku isha e vogël, lëndëroja që të mersha me drejtësi, me politikën dhe thoja pse jo të bëhem kryeministre e ardhshme. Këto ëndra na ulloheqin drejt rrugës së zgjedhjes që do bëjmë në të ardhmen apo mund të ndryshojnë gjatë jetës? Është shumë e rëndësishme të ëndërojmë. Së pari sepse ëndra vetë është jetë, është oksigjen. Unë nuk mund të imagjinoja dot një jetë pa ëndëruar, pa patur një objektiv të bukur përpara për ta realizuar, sepse ajo ëndër tërheq dhe në një farë mënyre tregon rrugëtimin që secili prej nesh duhet të bëjë. Faktorët që një ëndër të realizohet apo të mos realizohet përbëhet nga shumë elemente brenda. E para që do të thoja me siguri është një dhunti, siç është në rastin e artit, ose siç është në rastin e mjekëve, ose disa profesioneve që du ta kenë në një farë mënyrë mision të dhuruar nga një forcë natyrale, apo nga Zoti për ata që besojnë brenda vetes. Së dyti, që është një element shumë i rëndësishëm në përqindje, është se sa ne dedikohemi për të arritur atë ëndër. Pra, nuk ka dhuratë që neve na ka ardhur në jetë, që ne nuk mund të plotësojmë pa u përpjekur për të bërë më të mirën për atë gjë që na është dhuruar. Kështu që në rastin konkret, ti pas ke ëndrën dhe studimeve të ligje, unë kam një lloj lidhje edhe me këtë ëndrën tënde, sepse ç'është e vërteta, kisha shumë ëndër të madhe të bëhesha këngëtare, të bëhesha artiste në skenë, mirë po duke ardhur nga një familje e cila kishte patur gjithmonë shumë vështirësi dhe ekonomike, më desh në një moment të saktuar kur duhet të bëja zgjidhjen e universitetit apo drejtimit tim shkollor, të zgjidhje një degë që mund të më çonte drejt të ardhme e pak më konkrete, më praktike. Dhe unë zgjodha juridikun. Dhe e lash në një moment pastaj përgjysëm, sepse ajo ëndra e muzikës ishte edhe më e madhe se sa vetë juridiku, po juridikun e kisha zgjedhur për një arsye shumë të rëndësishme. Isha shumë e apasionuar pas idealit dhe idejës të drejtës. Sidomos kur njeriu kalon disa peripeci ose disa histori në jetë, disa momente të saktuara në jetë, si që ishim për shumë historia e imigrantve, neve sa po kishim mbritur në Itali, ishim vitin 90, nuk kishim atë përkraje, nuk ne kishim shtruar dikush tapetin e kuq, ndaj dhe shpesher ishim edhe të përbuzur, shpesher një fëmi albanez ose shqiptar në shkollë, vijesht në dyshim se kishte arritur notat më të larta, pra kush pe favorizon të atë fëmi, nuk e kuptonin që e fëmi thjesht ishte shumë i talentuar, shumë impenjohesh më shumë, dhe mua kjo ndjesia e padrejtësis më bëri që të studioja juridikon. Dhe në tetor të këti vitit, unë e rimora përsëri universitetin
jo më larg se sa vitin e kaluar në shtator. Në tetor të këtij viti do i mbylla të gjitha provimet, të fundit e mora 30 në 30 me notën maksimale në të drejtën ndërkombëtare. Në tetor të këtij viti un diplomohem edhe në juridik. Kjo për të pra një këndëtare që mund të jetë një juriste. Çiko unë mendoj që një njeri i suksesshëm në çdo lloj fushë, njëri që ëndrat i çon edhe ditë studioj dhe është absolutisht i aftë të bëj çdo lloj profesioni që vendos të bëj në jetë. Po, edhe ishte edhe kjo sfida me veten Valbona përsa i përket gjërave që lihen në gjysëm. Ja këtë kam dëshirë t'ua këshilloj për shembull, faktin që kur niset një në përflasim tu vetëm thjesht për palestrën, se e di që disa regjistrojnë në palestrë dhe pastaj nuk e vazhdojnë. Po përflasim për objektivat në jetë, për disa arritje në jetë. Duhet mundohemi gjithmonë të çojmë deri në fund ato, sepse ato rrugëtime të lëna përgjysëm, lënë një shenjë pasigurie në vetvete, sikur nuk e ndjejmë të aftë veten pastaj që kemi të përfundojmë, të çojmë deri në fund gjërat. Jeta është e bukur sepse në cilindo moment mund të ndërrojmë dhe të kemi ëndra të ndryshme dhe ëndra të realizueshme, pse jo. Kështu që unë mendoj që do bëhem edhe një juriste e mirë, sigurisht gjithmonë në botën e artit, për ata që do studiojnë juridikun, e drejta e autorit, sidomos për këngë, sidomos për televizionin, ashtu sikur se edhe forma menaxhimi për artistë të rinj, kush e di, njëri për jush mund të bëhet ka do ketë dëshirë të bëhet këngëtar me këshillat, me eksperiencën, po edhe me një drejtim juridik nga mbrapa, ndoshta mund të keni dhe ju nevojë për ndihmën time. Doja një sugjerim nga ana juaj si një këshill, se unë jam pikërisht atë pikën që do të zgjidh se ç'a dua dhe ndërkohë realisht jam shumë konfuzë mbi atë ç'a dua dhe mbi atë që mendoj që është më e sigurt dhe më garanton më shumë garanci për të ardhmen time në aspektin financiar. Nisur nga eksperjenca juaj dhe përvoja juaj, si ju rezultoi më e mirë? Ishte ajo që ju menduat që kjo do m'japi një deri diku do t'ju siguroj një të ardhme, apo ajo që e vendoset pikë pyetje dhe pastaj menduat që është më sakt? Cila është për ju më sakt? Ja, për shumë në këtë rasë duhet vi brenda vetes, dhe kjo është një pun që duhet bësh pak me veten, duhet të dëgjosh cila ëndër e jotja është me e madhe. Sepse sot dhe jeta dhe bota dhe mënyra se si po shkojnë gjërat, në mëson që nuk ka gjëra konkrete, ashtu si kur se edhe ato ëndra që ne mendonim që nuk do na çonin as kërkundi mund të çojnë diku. Në qovë se me të vërtet i beson ato, në qovë se ti me vërtet përpishesh për ato. Pra nuk ka, mendoj unë, fusha që nuk sjellë në satisfakcione profesionale. Edhe ato që duken pak më në ajer, sepse ndoshta kanë si komponent ose si ingredient kryesor fatin, edhe ato mendoj që mund të realizohen, sepse fati kërkohet edhe vetë, nuk thjesht rastis. Kështu që duhet të dëgjosh brenda vetes, cila nga dy rrugët që ke përpara të pëlqente më shumë, të shije veten tënde. Dhe mos kujto, je gjithmonë në kohë, pastaj edhe nëse ke marrë një drejtim, e ke përfunduar atë, je në kohë të zgjedhësh edhe tjetrën. Nëse rrugës kupton që do ndihesh më mirë, më e plotësuar, duke zgjedhur një diçka tjetër. Unë doja t'ju pyesja pasi unë kam qenë në një dilemë profesionale edhe zgjedha profesionin që kam pasur ëndër për gazetari. Doja t'ju pyesja, problemi është që unë e kam pasur problem të zgjedh si profesion, sepse duke qenë që e kam ëndër dhe pasion, nëse nuk kam atë suksesin që kam ndëruar unë ose kam menduar unë që do kisha, do ndihem shumë e pavë sepse është ajo gjë që kam kërkuar gjatë gjithë jetës. Ju a e keni pasur këtë problem kur po e ndiqnit? Gjithmonë ka momente. Unë nuk mendoj që ka karrierë në jetë ose rrugëtim jete profesionale që nuk ka ato momentet up and down, i thënë në anglisht, momentet ku ne ndihemi më të pasigurt, më të parealizuar. Do duat të duam shumë një diçka për të përballuar edhe këto dallgët që mund të vinë. Si këngëtare, si artiste, mendoj që kam arritur disa momente shumë të bukura në karrierën time. Por për një person që ëndërron, dhe ëndërron gjithmonë gjëra të bukura të mëdha, duket gjithmonë sikur ajo shkallë që ti ke ngjitur është thjesht e para e disa shkallëve të tjera që ti do të ngjisësh. Kështu që në rastin e një gazetare ndoshta nuk do nisi më njëherë në prime time ose në një emision të vetin, ose nuk do jetë përpara personaliteteve më të rëndësishme në botë për të intervistuar. Po çdo gjë ka shkallët e saj.
Ndaj, edhe një shkallë që ne na duket sikur po na lënë në vend numero, edhe ajo shërben për të ngjitur ndoshta 2-3 më një herë se ditën e nesërme. Kështu që me kurajë, me kurajë dhe me shumë andra duhet. Sigurisht që mendoj të gjithë jemi ndërimtarë në mënyrë edhe nëse dikush ka më shumë ëndra ose më shumë ambicie sa të tjerët, por prapë të gjithë në rrugëtimin tonë kemi ato frikrat tona, ato stepjet tona, ato ngadalësitë tona që ne zakonisht burojmë për frikrave që na sjell bota jashtme. Por disa njerëz arrin t'i kalojnë këto, disa njerëz nuk arrin asnjëherë t'i kalojnë këto. Çfarë mendon se sekreti njerëzve që arrin t'i kalojnë? Është besimi tek ato çfarë kanë përpara. Pra në momentin që njeriu ka një objektiv përpara, ka një ëndër që ka dëshirë shumë ta realizojë, duhet me siguri të koncentrojë gjithë fuqinë, energjinë e tij për realizimin e asaj gjëje. Unë nuk e di se cila mund të jetë, ndoshta këtë mund të më thoni ju, sepse ne në kohën ku un kam qenë adoleshente kishim frikra të tjera, ose kishim pasiguri të tjera, kishim dilema të tjera. Juve në fakt, me që e bërë e vetë pyetjen, cila është gjëja që ty më së shumti të pengon, ose më së shumti nuk të lë të qetë të vendosësh? Atëherë mendoj se është edhe problem pak me atë vetbesimin, atë pasigurit që ka njeriu, që mund të kesh shumë ëndra, mund të kesh shumë ambicie, por mendoni se vitin e ardhmë më thot, "Okej, po si do i kem arritur unë gjitha këto?" Është pjesa si do e bëj unë këtë, jo a do e bëj unë këtë. Unë jo vëndi që është dhe frika për të ardhmen, pra ti e shikon një rrugë shumë të gjatë dhe mendon ku do përfundoj kjo që po njësun. Sidomos në moshën tonë është pak e vështirë që ta perceptojmë jetën me ato hapat e sakta. Dhe unë mendoj që kur një person ka një prirje dhe një dhunë ti, unë mendoj që duhet në pa tjetër të ndjeki. Sepse është ajo lidhja shpirtërore që ti ke me atë dhunë ti në tënde, që në një pik tjetës mendoj që do të kthehet mbrapsht të ta kesh pendes që nuk vazhdove të ndjekësh. Dhe përsa i përket dhe këtyre dilemave, mendoj që nëse ti arrin ta duash me të vërtetë atë që bën, atër do dalësh se s'bën tek ajo synimi që ke pasur që në fillim. Dhe nëse një person arrin që ta bëj këtë, mendoj që është i arritur si në karrierë, si në jetë dhe mendoj që gjen atë çelësin e lumturisë që kërkon. Është edhe shumë e rëndësishme një tjetër aspekt që unë kam reflektuar shumë. Një nga pikat që unë kam patur mendoj, pra pro meje në këtë rast dhe pro ëndrave që unë kisha dëshirë të realizoja, ka qenë edhe një kokëforësia ime e mos të krahasuarit jetën time, arritjet e mia me ato çfarë janë arritjet e të tjerëve. Pra në qoftë se unë do merja jetën time artistike dhe do ta parakonoja atë, do ta krahasoja atë me jetën e Rihanës, e Beyoncé-s, e Dua Lipës, me siguri që mua do më vinin pasigurira dhe do më dukej vetja shumë e vogël, sepse në këtë botë ku unë jetoj, në krahasim me ato çfarë jetoj në Grammy Awards apo në ekrane botërore, do më vini komplekse, do më bënte të pasigur që unë të hecja në fushën time, në karrierën time. Mendoj që personi që kam patur për para për të krahasuar, për të krahasuar veten, ka qenë Marcela. Është shumë e rëndësishme që ju llogarit tuaja të ëndrave, të dilemave, të dëshirave që keni, të përpjekjeve që keni, ti bëni së pari me vetë vetën. Është shumë e rëndësishme që mos të ndikohemi nga arritjet e dikujt tjetër, do mos dëshmërisë sikur ato janë më të suksesshmet. Çfarë është e suksesshme për Dua Lipën, nuk është për Valbonën, nuk është për Lady Gaga-n. Pra secili prej nesh, dhe kjo është gjë më e bukur, ua them me shumë sinqeritet, sepse është një vërtetim i vazhdueshëm që ne ja bëjmë vetes, një konfirmim që neve sa më shumë rritemi, aq më shumë e marrim e bëjmë të tonën, që gjëja më e bukur që ne kemi është që jemi se cili ndryshe nga tjetri. Është gjëja më e çmuar që kemi. Dhe kjo është e bukura, që se cili prej nesh ka mundësi si një lloj puzzle-i të shkëmbej gjëra të bukura me njëri tjetrin, po jo të jenë se s'bën pasqyra njëri tjetrit. Më kuptoni? Ndaj, ëndrat që ju keni të bëheshin gazetare suksesshme, nuk do të thotë se s'bën të bëheshin gazetare suksesshme në këtë televizion, po mund të bëhesh në një radio, mund të bëhesh në një provincë, mund të bëhesh në një rreth, nuk tregon me se s'bën suksesin. Pra suksesi nuk është një si të them, kriter matës universal. Çfarë është e suksesshme për mua, mund të jetë ndryshe për dikë tjetër. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, sidomos në kohrat ku ne jetojmë dhe jemi të ndikuar pak edhe nga çfarë na tregon Instagrami, televizioni, mendojmë që bukuria ka vetëm një
një formë, që suksesi ka vetëm një formë, jo, se cili prej nesh e plasmon atë si pas dëshirës dhe ëndrës që ka. Kjo është gjë më e çmuar që ne kemi, t'jeni vetë veti dhe t'jeni original, t'jeni ndryshe nga të tjerat, është gjë shumë e bukur. Kjo e bën botën, e bën shoqërinë, e bën gjithçka plot me ngjyra. Cili ka qenë momenti që ti e ke vendosur për të zgjedhur profesionin tënd? Për shembull, ka qenë një këngë që ke qenë duke dëgjuar ose një këngëtar që je inspiruar? Atëherë ndodhte kështu, ndodhte që kur unë studioja juridikun dhe isha një studente shumë e mirë, sepse fal Zotit dhe kam këtë gjë që bëj ndoshta pak gjëra, po ato që bëj mundohem të bëj më së miri. Pra ti jam më rëndësishme që gjërat që maksimum, bëjmë të bëjmë më së miri. Atëherë vere në vitin e dytë të universitetit, që ishte pikërisht ai që unë paka shumë lash pak pas dore për të vazhduar pastaj definitivisht vetëm muzikën. Kur unë studioja ligjet, dhe ishin shumë, mbi 2700 ligje studioja në gjuhën italiane, sepse unë jetoja me familje në Itali. Dhe vje re që tek ligjet, për shumë, në tavolinën e studimit, kur studioja thosha ligji, dhe mbaja ritmin me këmbët poshtë, mbaja me më ritëm jazz, me një këngë që kështë të gjuar në radio. Pra, vje re që çdo gjë që unë bëja gjatë gjithë ditës, nëse nuk ishte shoqëruara me muzik, nuk kishte shumë kuptim për mua. Dhe më tej pastaj, ndodhi që nga miqësit, u mblodhën disa shok për ditëlindjen time, duke ditur që unë kisha këtë pasionin e madh për muzikën, mirë po s'kisha edhe shumë mundësi që të shkoja në shkollë ose në kurse private, gjithmonë, dhe që është e vërteta, kisha filluar që në adoleshencë të punoja, qoftë si kamariere, qoftë në një dyqan lulesh, kishim një dyqan lulesh aty në lagje në Itali, dhe përgatisja lulet për dasmat, për nuset. Ishte një zonja Livia, ishte goxha e madhe në mosh, por mua më mbante aty afër. Më jepte shumë pak lireta në çështë vërteta, por mua më mjaftonin sepse me ato i mblidhja gjatë muaj dhe shkoja bëja 2-3 leksione kanto. Këtu vura re, edhe tek sakrifica. Pra unë në vend që të blija një fustan të bukur që shkonte në modë apo të blija një sandale të bukur, unë ato pak lekë që kisha unë i vija më njan sepse unë doja të shkoja të studioja notat, doja të shkoja të studioja pentagramin, të studioja një këngë. Këtu e kuptova që pasioni për muzikën ishte shumë herë më i fortë. Pastaj mua më dizelonin syt kur shija diku që po këndonte në ekran. Kështu që kjo ishte. A mendon ti se unë? Kush është? Ah, përshëndetje. A mendon ti se suksesi vjen nga ëndra të mëdha? Po me siguri. Po nuk ëndërove në mënyrë gjigante, edhe suksesi do jetë gjithmonë më dembel nga mbrapa pastaj. Unë mendoj që ekzistenca është e bukur pikërisht sepse kemi mundësi me mendjen, me fantazin, me dëshirë, me shpirt të shkojmë përtej çdo lloj kufiri. Atëherë pse mos ta tentojmë që të arrijmë me sukses atë kapërcim kufiri? Pra, fuqia e mendjes, e shpirtit, e dëshirës, e ëndrës disa herë mund të thyej në pengesa që ne nuk i kishim imagjinuar në njerë që të thyeshen. Unë duke u nisur nga adoleshenca ime, unë gjithmonë edhe në skenë kur këndoj, gjithmonë mundohem të sjetë një sopës histori. Jo për të prekur publikun, po për të qenë pjesë e tyre, është interesante se si një vajzë e cila ndëron të shumë muzikën, dhe e ndiqte ka shumë muzikën, ndëronte me të vërtet që të kishte albumin e saj, të kishte koncertet e saja, po që dukeshin ëndra të paralizueshme, sidomos kur përgatisja ato lulet e ka dyqani e saj zonjës Livia atje në Itali, më dukeshin si kur unë s'do të arrija kur që të kisha sukses me artin, me atë çfarë unë dëshiroja më së shumë të bëja. Po ja që këmgullja për ëndrat e mëdha, mund të lejojnë që të prekësh suksesin. Rrugtimin e që çdo individ ndjek për të realizuar ëndrrën e tij është edhe rrugtimi drejt suksesit. E perceptoj të tillë. Dhe te ky rrugtimi çdo njeri has dhe të mirat dhe të këqijat. Dhe janë ato sfidat që duhet kalosh që ta shohësh a je me vërtet i prirur për ta bërë atë gjë. Dhe doja të t'ju pyesja ju, cili është ai moment që ju e mbani më dhe ju ka lënë mbresat pa para? Ah, kanë qenë disa momente. Për shembull, i pari që mbaj mend unë, kam qenë mosha juaj, në shkollë, në klasë dinin që unë kisha dëshirë shumë të madhe për të bërë këngëtare dhe shokët e klasës më lodhën për ditëlindjen time disa të ardhurat të vogla për të më bërë një dhuratë dhe më dhuruan mikrofonin e parë.
Dhe këtë mikrofonin unë duhet ta përdorja në festën që ne bënim në mbylljen e shkollës. Bëheshin si tip festivali në oborrin e shkollës, ku kush aktronte, kush luante kitar, kush pikturonte. Dhe unë u regjistrova tek ata që donin të këndonin. Unë mbaj mend këtë dalje të parë, sikur të kisha dalë me vërtet në festivalin e San Remos. Sepse aty ishin mbi 400 nxënës që kishin sy vetëm për mua që isha në atë, të themi, skenë të vogël, modeste, dhe ishte pasaj gjithë grupi profesorëve, që ishin kështu, do të thënë që pse s'bën gjëra serioze ti, e kupton, po e ke mendjen për të kënduar. Dhe mbaj mend që ndeza mikrofonin, fillova të këndoja një këngë të bukur nga Aretha Franklin, që ka qenë një këngëtare afroamerikane, e cila ishte dhe frymëzim. Unë gjithmonë këngëtarët që kam kënduar në jetë ose që kam interpretuar, gjithmonë jam interesuar të di historinë e tyre të vërtet, të jetës së tyre, por edhe historinë e këngës, pse e kanë shkruar, çfarë do thoshte kënga, kjo për të më frymëzuar mua në interpretim. Dhe Aretha Franklin ishte pak a shumë me një histori si ajo e imja. Fëmije një familje modeste, pa shumë mundësi ekonomike, me ëndrrën e madhe për muzikën, me shumë vështirësi në jetë, kishte dalë për të qenë një këngëtare e suksesshme. Dhe unë këtë merja si frymëzim. Dhe kështu që unë ndeza të mikrofonin që ishte dhurata e parë, fillova të këndoja looking out in the morning rain, I used to feel so uninspired, and when I knew I had to face another day, Lord, you make me feel so tired. Dhe unë këndoja, mbirë po, këndoja me së mbyllur, se kisha kaj shtërbë, za nuk e keni iden, dhe këndoja kështu, thë shëllë, zotë, ishala ka nikur të qitë që s'më ka para asnjë. Ndërkohë, shokët e klasës, po jo vetëm, edhe atyre të klasave të tjera, kishim bërë një parull të madhe aty, Marcela se i grande, je gigante, shokët e klasës më bërin tifozëri për mua. E kam përcaktuar. Dhe ajo ka qenë një moment shumë i rëndësishëm. Pasta një moment i rëndësishëm tjetër me siguri, ka qenë kur më në fund, pas shumë ëndrave të mëdha, pas shumë sakrificeve, unë arritë të ngrija dhe një kup të rëndësishme, që ishte ajo vitin e kaluar në festivalin Kënga Magjike, të organizuar nga Ardit Gjebrea, dhe unë arritë të merja çmimin e parë, një satisfakcion shumë i madh, që nuk më rriti kaj shpejt, për posë edhe shumë sakrificeve. Kjo për të thënë që suksesi ka momentet të caktuara, dhe kur mos të dorëzojmë se mund të vi pak më vonesë, po vjen. Unë jam Ermioni dhe studioj tek liceu artistik. Tani unë kam zgjedhur çfarë profesioni do bëj, po nga që jam njëri që dua shumë artin, kam pak dhunti nga të gjitha. Më përpara kam patur ato dyshimet e mia dhe doja t'ju pyesja ju, si është më mirë të vazhdosh edhe të ndjekësh atë që do ti, apo atë që di më mirë të bësh? Ha. Se, për shembull, ti jetë për gjërat që ditë bëjmë të vërtet mirë, unë ditë të gatuaj shumë mirë. Por kjo nuk do të thotë që duhet të hapë se s'bën një restorant. Sepse, për të hapur pastaj një restorant, do duhen edhe gjërat të tjera që duhet dish, do të marrësh vesh shumë nga, nuk e di, nga trajtimi me klientin, me personelin, me furnizimet. Pra, nuk ditë ta përcaktoj këtë. Ëndra, pasioni, frikrat, shiko në jetë do i provoni. Do të provosh dhe ndoshta do të duhet pak kohë që ta ndash pastaj se kush do të ishte ajo që ti do të vazhdosh rrugtimin. Ndoshta në ato aftësitë të tua që ke, provo disa prej tyre dhe fokusohu ka ajo që do të kënaq më shumë. Ku ka më mirë sa të bësh një gjë që ti e dëshiron? Sepse siç folëm dhe më parë që kur bën një gjë me pasion, lodhja nuk ekziston. Sa bukur më shkoj merrim. Marcela. Vetëm i diçka se isha kurioze. Cila është ajo gjë që ti di të bësh mirë, po ndërkohë po zgjedhin diçka që të pëlqen? Të shohim pak se si ishte situata që situata ka qenë shumë raste. Un kam patur pasion kërcimin, aktrimin, edhe për momentin jam për kanto në lice. Nuk më është bërë, do më thënë, kam qenë shumë e vogël për këtë pjesën e punës të baletit, jetoja në ishjet e tjetër, nuk vja do të këtej të ndiqja shkollën, e la, shumë mora me muzikën.
Tani, u futa në lice në Korç, edhe atje nëndvjeçarja nuk ka për kanto. Dhe më duhet të merja një instrument edhe zgjodha flautin. Kam qenë shumë e mirë në flaut. Po. Edhe më sugjeroni shumë shpesh profesor të shkollës dhe drejtori që jo, ç'a do ti me kanton, ti do vazhdosh për flaut, ti ke një timbër të flautit që e ke të lindur. Dhe unë thjesht e kisha flautin sepse më duhet një instrument që të regjistrohesha në shkollë. Më pëlqente shumë, po që mendja ime flinte diku tjetër. Pra, tani ishte kantoja. Ku rinte mendja jote? Pa më qendron çik aty ku rinte mendja jote? Te kantoja. Te kantoja. Aty ku jam tani, unë e kam zgjedhur. Ka përsëri që ti je shumë e qartë me dëshirën tënde. Unë kam zgjedhur, po edhe këtu për shembull në lice këtu në Tiranë që kam ardhur, kur bijem në diskutime për shumë me profesorët ose me shoqërinë, është prapë kjo që unë e dua shumë këtë gjë, po këtë gjë e bëj më mirë, sepse e shoh edhe tek nxënësit e tjerë, tek shoqëria. Unë do të sugjeroj të ndiqej atë që ti do më shumë. Por ta bërë më mirë, një gjë që e do më shumë, absolutisht njeriu gjen fuqinë ta bëjë mirë. Megjithëse u mendova se do ishte ndonjë dilemë që të çonte shumë larg nga liceu. Pra ti je në një dilemë midis një lëndë muzikore dhe një lëndë tjetër muzikore. Po je me fat që pas ke këtë dilemë, sepse të dyja në skenë mund të alternohen kaq bukur sa ti nuk e ke idenë. Madje, nëse ti do vazhdosh për kanto, flauti do jetë një super plus për ty në skenë si artiste. Nëse do vazhdosh për flauto, në momentin që ti lë flauton dhe në një moment të saktuar fillon dhe këndon, njerëzit do të manite në mënyrë të dyfisht. Ju numërua disa nga sukseset që kishit arritur, edhe isha kurios të dija çfarë vjen pas arritjes e një suksesi, pas përmbushjes e një ëndre. Si e ke emrin? Arion. I dashur Arion. Persona si puna ime që janë jo të thjesht, në momentin që ndërroj, them, o sa bukur do ishte që të fitoja këngën magjike, o së farëndre madhe të ngria dhe unë një kupë për të festuar një kënga për një sukses timin. E në momentin që ti e merë, nuk kalon asë 5 ditë që e ke marë, gëzohesh pa fund e shikon atë kupën e lustron e përqap fonë, është e jote më në fund, dhe pasaj thua, sa bukur do ishte si kur të fitoja një kupë në Grammy Awards. Sa bukur do ishte të shkoja në Sanremo dhe fitoja Sanremon. Ka gjithmonë një diçka që ti do të arrish për... Dhe kjo është e bukura, se nuk rri kur pushim, nuk rehatohesh kur. Dhe kjo në një farë mënyre jep ushqen edhe shpirtin, a? Se imagjinoni sa e mërzitshme do të ishte jeta, sikur a mbritëm një sukses dhe pastaj, okay, kemi mbritur në 1902, pra... Shqyrë zotit kemi... Kur arrin një sukses, kërkon një sukses akoma më të madhë. Exakt. Marcela, ju jeni një këngëtar mrekullueshme, një artista arrir, dhe pyetja ime për ju ishte cila ishte receta e këtij suksesi, ose cili ishte sekreti? Unë mendoj që nuk ka formula suksesi shumë të përcaktuara. Gjëja kryesore që unë kam mendoj që kam dhe kam ndjekur në jetë është të këndoja sa herë që dalë në skenë, si kur t'ishte herë e parë, si kur t'ishte herë e fundit, me gjithë shpirt e me gjithë zemër që kam. Kjo mendoj se është elementi që unë mundohem të ruaj të çmuar, e kam vënë kështu si në një këmban qelçi të kristal, dhe këtë dashuri që kam për muzikën mundohem të ruaj të pak kontaminuar nga to çfarë janë modat, çfarë janë dhe zhgënjimet, çfarë janë edhe ndonjëherë ato suksese që nuk arrim dot t'i kemi ashtu siç duam. Pra atë dashuri, atë sinqeritet ndaj muzikës, sa herë që jam në skenë mundohem ta shpreh, sepse mendoj që publiku secili prej jush meriton sinqeritet nga ana e artistit. Pra, nëse jam duke kënduar një këngë që flet për një trishtim, unë atë trishtim duhet ta vesh, t'ua përcjell ju që edhe ju ta dëgjoni ashtu sikur se të ishit në vendin tim që po e këndoja. Ndoshta kjo është elementi, nuk e di, Valbona. A mendoni se cilësi i suksesit janë dhe dështimet që ndonjëherë mund të na motivojmë që dhe pse humbim një herë të përpiqemi që të fitojmë herën tjetër? Gjithçka është pjesë e rrugëtimit. Na duket në një herë kur marim në një zhgëmjim ose nuk shkoj ashtu si që duaj, si kur është fundi botës, si kur është do ketë më njëri fillim. Ndërko, nuk e kaluar shumë kohë dhe ti kupton që pikërisht nga ajo rënje, ty të vjen një forse e ashtë zakonshme në që ose me të vërtet e ke ëndër atë gjë për të luftuar në mënyrë të dyfisht, duke e parë ndoshta në një këndë vështrim ndryshe. Në rastisë neve artistëve të bëjmë këngë për shkak që nuk pëlqen nga publiku. Dhe ndonjëherë nuk përshtatesh, bën një këngë që në atë moment të caktuar nuk e gjen veten, nuk gjen suksesin. Por historia na tregon
që edhe një këngë e viteve 70, që kishte kaluar në mënyrë anonime, pra nuk ishte ndier shumë të publiku, nuk ishte patur, nuk ishte qenë kur një hit veror ose kur një hit në klasifikat e më të rëndësishme të muzikës, dikush e ka marrë dhe e ka bërë atë hit në 2012-ën. Kështu që edhe ato që ne na duken rënje, mund të jenë vetë suksesi jon, sepse ne japin atë forcën në dyfisht për të ecur përpara dhe për ta parë një gjën edhe nga një këndvështrim ndryshe që ne nuk e kishim analizuar. Pra ndoshta një këngë me melodioze ose malinkonike nuk funksionon. Atëherë më jep forcën për të bërë një këngë ritmike. Pse jo? Ja. Me të gjithë suksesin që ju keni arritur, çfarë synoni ju më shumë? Për të ardhmen tani. Po. Së pari njëra ëndër kisha që të kthesh edhe njëherë sa jo. Kjo është një ëndër shumë e madhe. Kjo është para një sukses me për fat keq. Për fat keq e para realizuar. Po, seksim do të pas. Sepse nuk do ta kisha vrarë shumë mendjen për shumë gjëra që më jepnin bezdim. Dhe që mendoja atëherë që ishin të rëndësishme ndërkohë që nuk ishin të rëndësishme. Siç është për shembull fakti që unë s'kam qenë kurrë shumë e dobët. Atëherë më bezdiste kjo pjesë e mendova se do ishte një element shumë i rëndësishëm për të bërë suksesshëm në skenë. Ndërkohë që nuk është estetika, më shumë se sa është personaliteti që përmban. Që ose ti ke një personalitet të bukur që rezaton, nuk vëre njëri se sa i shëndosh, sa i dobët, sa me si buqilli apo jo je. Ndoshta po të kthehesh mbrapa në kohë, dhe kjo mund të ishte një nga ato ëndrat që do kishte dëshirë të jetoja edhe njëherë. Po, për të qenë konkret, do më pëlqente shumë të provoja për shembull skenën e festivalit të San Remos. Kjo edhe prej faktit që jo vetëm sepse është një skenë prestigjioze, dhe është një nga festivalet së bashku me festivalin e radio-televizionit shqiptar që dua shumë, është një nga skenat dhe festivaleve më të vjetra në Europë, dhe më ikon për të gjithë ne, sepse na ka frymëzuar brez pas brezi me këngët, me hitet që dalin nga aty, por edhe prej faktit që unë jam shumë e lidhur me Italinë, me kulturën italiane, e ndjej goxha të timen si vend, dhe do kisha shumë dëshirë që zërim të kishte një hapësirë edhe në Sanremo. Jam e sigurt që Marcelin do ta shohim shumë shpejt në Sanremo. Ah, faleminderit. Ndërkohë do jem në Rai Uno. Do jem në Rai Uno. Mendoj që çelësi i suksesit, sidomos në profesionin tuaj, është dhe frymëzimi. A ka ndodhur ndonjëherë që ju të keni mbetur pa frymëzim dhe të mendoni që gjithë ky pasioni juar për këngën ka mbaruar? Jo, nëse ka patur momente që kam thënë ndoshta muzika më jep më shumë sikletë se sa kënaqësi, një gjë që s'kam rreshtur asnjëherë tek unë ka qenë frymëzimi. Unë mundohem të rri gjithmonë afër njerëzve që më frymëzojnë, mundohem që të gjej gjithmonë histori që më frymëzojnë. Mendoj që jeta për ta mbyllur së bashku bukur këtë pjesë, po që është e vërteta, nuk kam ardhur për të thënë fjalë, por kam ardhur për të dhënë një eksperiencë personale dhe të vërtet, pa shumë dorashka. Frymëzimi është ajo gjëja që tek unë nuk ka pushuar asnjëherë së qenuri bashkë me mua. Kështu që kërkoni rreth ato jush frymëzim. Është një film shumë i bukur që quhet Into the Wild. Ju sugjeroj shumë që ta shihni. Me regji të Sean Penn dhe tregon për një histori të vërtetë. Është një moment i filmit ku thohet Zoti ka vënë bukurinë kudo. Kështu që ja vlen për të frymëzuar në çdo vend ku Zoti ka vendosur, tek secili prej ju, tek natyra, tek çdo gjë. Faleminderit. Shumë faleminderit që ishe. Faleminderit shumë juve për ftesën, ishte kënaqësi. E ndërpresim fare shkurt për një hapësirë publicitare dhe rikthehemi së shpejti. Të dy miq tanë sot na dhanë mesazhe edhe patëm një diskutim shumë interesant. Po ajo që mua më pëlqen dhe që dini që është pjesa ime e preferuar, është kjo pjesa që kemi neve me njëri tjetrin. Folëm për shkollimin, folëm për ëndrat, dilemat që janë pjesë shumë të rëndësishme. Kush do më thotë se çfarë duhet të bëjmë ne për dilemat dhe ëndrat tona?
Unë doja të thosha diçka që ndoshta bie pak në kontrast me gjërat që thamë neve këtu sot. Sigurisht ato që thaj janë shumë të vërteta dhe janë shumë të dura, por mendoj se në botën që jetojmë sot, shumë njerëz kanë ëndra ose ambicie të caktuara, më shumë për imazhin se ato për qiellin ose për gjërat që duan të japin të tjerë dhe nuk i bëjnë sepse janë gjëra që vërtet i pëlqejnë shpirtit të tyre ose furnizojnë shpirtin e tyre. Kështu që këtu është gabimi që ne mund të bëjmë, sepse kur mendojmë profesionin, mendojmë ole këto kështu ashtu. Por njeriu do të bëjë në funditës atë që kërkon shpirti. Kjo është gjë parsore që do ta thosha. Absolutisht, sepse e kemi në dorë vet. Thosha edhe diçka tjetër në fal, okay. Që njerëzit më të lumtur zakonisht nuk janë ata që janë tepër ambiciozë, do të bëj këtë, do të arrij këtë. Janë njerëz që jetojnë vetën e tyre, janë të qetë në përditshmëri, kanë një rutinë, gati dhe një monotoni, i cili krijon atë stabilitetin që mund të mundësoj lumturinë. Në fakt është personale, le të themi. Ambicia për mua është shumë e vlefshme, pa diskutim, ambicia të bën të shkosh përpara. Sa kontrollohet, jam dakord me ty, që në qoftë se ambicia i kalon ca kufi, atëherë ndonjëherë mund të bëhet një peshë më e rëndë për secilin prej nesh. Po, eksperjenca i rregullon ca gjëra. Dhe unë gjithashtu mendoj se ambicia është shumë e rëndësishme dhe nuk mendoj se neve duhet të shikojmë gjithmonë që të jetojmë atë jetën e qetë dhe mos kemi ëndra fare, sepse mendoj se ëndrat janë ato që na çojnë përpara dhe na bëjnë që të sfidojmë veten tonë, edhe dhe mendoj se duhet të ndjekim ëndrat tona për sa kohë ato janë reale dhe ne i kemi ëndruar për një kohë shumë të gjatë dhe i kemi pasur kur kemi qenë të vegjël. Unë nga eksperjenca ime personale kam kuptuar se ëndrat rriten bashkë me ne. Unë kujtoj veten time të vogël 5 vjeç kur dilja poshtë pallatit dhe recitoja përballë komshinëve vjersha që kisha mësuar. Dhe tashmë unë kam botuar një libër timin, e cila është një ëndër e realizuar, dhe të gjithë të rinjve që kam pasion shkrimin, ju them që ju mundeni t'ia tregoni shkrimet tuaja botës, edhe mos keni frikë, madje do ndiheni shumë të vlerësuar për sinqeritetin të cilin keni derdhur në to. Dhe është vërtet shumë kënaqësi kur ti guxon për të përballur me vetveten, sepse vetëm ëndrat ta japin atë mundësi. Unë mendoj, si që tha Marcela, që suksesi është ndryshëm për çdo person. Personat e mëdhenj që kam njohur unë familjar që do i quaj ata arritur, janë edhe persona që kanë arritur atë gjendjen monetare, edhe kam pasur ambicje të ndryshme nga çfarë po flisim nëse po ne po flisim shumë te pjesa e artit. Po ka persona që kanë ambicje si përmarrjen, marketingun e të tjerë të tjerë. Por ka edhe persona që kanë arritur suksesin e tyre dhe nuk është se njihen, nuk është se kanë arritur atë shkallë monetare dhe në çfarë kanë dashur ata të arritur janë totalisht të suksesshëm. Sepse ajo është ëndra e tyre, ajo është ambicia e tyre. Por ne kur flasim për ëndrat, flasim për ëndrat tona. Nuk ka rëndësi nëse je artist apo jemi njerëz dhe ëndrojmë. Ka pak rëndësi suksesi. Ne kishim të ftuar Marcelën, meqense është një personazh të cilin e duam, por sigurisht mund të ishte edhe një personazh tjetër që është po aq i suksesshëm sa Marcela, por është në një fushë tjetër të jetës. Pra suksesin e kemi të lidhur me veten tonë, por është e lidhur absolutisht me secilin prej nesh. Personat që njoh unë që kanë arritur dhe themi diçka në jetë, në fakt kanë qenë ekstremisht shumë ambicioz. Janë ca persona që ambicien e kanë si një gjak, e kanë si seder, e kanë si pjesë të karakterit të tyre. Po themi këto ambicjet që dallohen dhe nga personat e tjerë. Unë mendoj që për ëndrat mund të flasim gjithë ditën edhe gjithë natën, po pikpyetja e vërtet është ajo dilema, a doja dalë unë me këtë ëndrën, apo nuk doja dalë edhe a do më nxjerrë në dritë kjo ëndra, sepse kjo është dilema me madhe që ne kemi, nuk është që ëndrë kam unë, okej, ajo është, po në moment që ti zjedh këtë dilemën e parë, tjetra është a ta ndjek, apo mos ta ndjek, sepse jo të shtë gjë është e sigurt që do ndodhi. Kemi kohë të provojmë, kemi kohë të gabojmë, sigurisht dhe dilema është pjesë. Juve mund keni shumë ëndra, mund të keni dhe shumë pikë pyetje, por gjithsesi jeni të prirur të ndiqni dëshirat tuaja për profesionet saktuara që doni të merrni në jetë. Dilemat që të sqarohen duan dhe kohën e tyre. Kështu që mos u trëmni as nga dilemat, as nga pikë pyetjet. Mjafton të provoni edhe të jeni të qartë në rrugtimin që doni të vazhdoni pasaj në jetë. Po jo çdo njeri e ka atë guximin që thotë, shiko se un po e provoj, nuk ka gjë nëse humba. Dhe ne me këtë besoj se duhet të merremi ose duhet të zhvillojmë tek rinia e sotme, sepse ajo mungon, nuk është se mungon talenti, sepse çdo kush nga nesh mjafton të kërkojë shumë thellë brenda vetes do e gjejë një talent. Mungon vetëm guximi tek të rinjtë dhe mungon vetëm ai hapi fillestar. Vërtet mungon guximi tek të rinjtë, mua të rinjtë më duken njerëzit më guximtar. Mua më duket sikur juve guxoni për gjithçka. Mua më duket sikur juve nuk keni
nuk keni asnjë problem të guxoni dhe të gaboni. Po shumë me teori të guxim shumë jemi. Apo kjo është ajo që doni të dukeni, po në fakt në thell-thell vetes tuaj frikrat janë ju në poshtin. Shiko, ekzistojnë stereotipe të cilido lloj që duan të duken apo që thjesht e kanë edhe të se një nga problemet e vetë adoleshentëve është që unë thot di të bëj gjithçka. Mua më pëlqen shumë. Ju keni këtë vetbesim që thot mos më jep këshilla sepse unë e di vet. Mos ma thuaj këtë sepse unë e di. Juve i dini gjërat. Ti është provojnë, dhe përsaj ndaj një rrugës. Personalisht, përsaj për këtë ëndrës, mendoj që duhet të ndrojmë për të mos bëhemi deliranta, gjithashtu dhe këtë ëndrat tona, ti bashkangjisim pas edhe një pun, absolutisht një pun të fort, përgjithsisht ëndrat tona lidhen me karrierën, me përmbushin profesionale, pra me gjë që prekshme, që ka fitime, që ka të ardhur. Personalisht, mendoj që puna e fort vjen duke, jo vetëm duke menduar se hënë se diçka e mirë do vi për ne, po duke shku në shkollë, duke punuar fort, duke i vendosur objektiva vetës, dhe duke filluar, duke i bërë analizë vetës. Për shembull, unë personalisht e bëj kështu. Në fund të çdo viti që mbyll, them çfarë arrita nga ajo lista ime e gjërave që dua të realizoj. Duke bërë këtë, personalisht më ka rezultuar efektive. Duke bërë këtë, unë arrit të kuptoj se ku jam me veten time. Dhe duke bërë këtë çdo vit kam arritur të kuptoj që realisht njerëzit rriten bashkë me ëndrat, ashtu sikurse edhe ëndrat rriten bashkë me njerëzit. Po kam dhe një gjë tjetër që përsa i përket ambicies, mendoj që ambicia mban njeriu në tokë. Pra ato gjërat surreale i bën të prekshme. Nuk mendoj që ambicia duhet jetë shumë e fortë, sepse ambicia e fortë është më shumë si ego e smur, dhe në momentin që kjo kthehet në ego të smur ka nevojë për një psikolog, personalisht shumë e shoh. Ndërsa po mendoj që duhet të ndrojmë, po për sa kohë ëndrat nuk janë delirante, nuk janë të parrira kurrë dhe mbesin vetëm ëndra. Të ndërrojmë duke shoqëruar me shumë punë. Unë mendoj që egoja dhe ambicia janë dy gjëra komplet të ndryshme. Sepse edhe egoja, okay, është diçka e mirë në fillim që të shtyp, po superegoja dhe ambicia janë dy gjëra të ndryshme, sepse superegoja të çon atë glirin e madhështisë. Ndërsa ambicia të shtyn gjithmonë për më mirë. Edhe ajo që the pak më para Iris ishte që un dua të njerëzit kanë frikë të pranojnë humbjen. Dhe humbja është i përket më shumë pjesës së egos së krenarisë. Dhe këtu jemi tek egoja, ambicia, krenaria, smur, sido që tjetë, po është smur, më thonjë ta gjithmonë, dhe që nuk është normale. Pra, të dështosh është më se normale, është paqë normale sa të fitosh, madje shumë herë më mirë se sa të fitosh. Po sigurisht, për mua dhe për ty mund të jetë normale, por nuk është për të gjithë normale, dhe kjo nuk lidhet vetëm me krenarinë. Që kjo gjëja bëhet anormale. Ambicia është hap pas hapi. Nuk është se un jam sot këtu dhe do them nesër pas nesër do bëhem presidentja e Shqipërisë, do bëhem gazetarja më e mirë me që zgjella profesionin tim. Ideja është që kur rrëzohesh dhe ti ke ambicjet në qiell, do biesh shumë poshtë, ndërsa kur ti ecëm hap pas hapi, do biesh një hap më poshtë. Edhe nuk do dhëmbja shumë dhe personat që kanë atë që ta goca ego në sëmur. Unë nuk mendoj që në shumicën e rasteve mund të ecin sepse atyre i lëndohet egoja aq shumë sa ndjen të dështuar në veten e tyre. Dhe nuk e kuptojnë këtë si proces jetik. Prandaj po them pra që këto anormali duhet drejtuar drejt një eksperti të fushës, siç mund të jetë psikologu, psikiatri apo nuk e di. Ambicia përkundrazi nuk të bën të jesh njëri i keq, të bën që ti të punosh me veten për që njeriu i mirë që ti pretendon të jesh. Është ajo që thash, është egoja e smur ajo që të bën të keqë ty ose të keq ty me njerëzit rreth rrotull. Ambicia nuk i bën dëm njeriu. Ambicia, nëse është dikujt që i bën dëm, është dëm i të Zot, i askujt tjetër. Ambicia do të thotë që ti të dëshirosh të punosh me veten për të arritur atë qëllimin, atë piedestalin që ti mendon se është kulmi i asaj që ti don. Unë nuk mendoj që ambicia është e lidhur me hapat që ne bëjmë, pasi unë mund të kem ambicie për të arritur diçka shumë të madhe, diçka shumë të suksesshme, por unë ndërkohë të jem duke ecur me hapa të ngadalt. Do të thënë që unë të jem ndërkohë duke ecur për të arritur atë, po ndërkohë ambicia është shumë e madhe. Po jeni në moshën që mund të fluturoni dhe fluturoni do njerëz, se nuk është Jam shumë dakord. Nuk është kaq gabim. Se gjithsesi, më besoni eksperjenca vet ju kthen. Jam shumë dakord se por ëndrat janë të pranueshme, ëndroni. Jam dhon shumë dakord me këtë pjesën që ti mund të kesh ambicie dhe mund të ndrosh, për sa i gatshëm je ti që të punosh, sepse nuk është shumë e lehtë. Pra çdo gjë që ti po përmendim këtu, atë ato ambicien e fort, okay, mund të mos presësh që ti ta bësh atë hap pas hapi atë shkallën, apo nëse ti ke mundësi që të punosh dhe të arrish atë shkallën e majës me më pak shkallë se personi tjetër, atëherë bravo të shumë. Ëndrat dhe ambicjet pa punë nuk të çojnë gjykundi, kështu që. Këtë sapo thash që po, jam shumë ambicje, duhet një punë akoma më e madhe se ambicja që ke, sepse si ëndrat, si ato qëllimet e tua nuk shkon kërkund. Nuk është nevoja për hapat të jenë të vegjël gjatë gjithkohës, sepse duke arritur më shumë e ke aftësinë për të lëvizur edhe më shpejt përpara, e kupton?
Kështu që nëse fillon me idenë që çdo hap që kam për të bërë do të jetë i vogël, s'ke për të arritur gjikund. Dhe ishte edhe një gjë tjetër që më bëri goxha për shtypin ishte. Po, unë thjesht po kundërshtoja pjesën e mendimit që tha Debora, pasi ajo tha që nuk mund të kesh ambicie të mëdha, pasi hapat që ti duhet bësh për të arritur në një vend të suksesshëm duhet të jenë të vegjël. Dhe prandaj po thosha unë mund të kem ambicie shumë të mëdha dhe prap mund të ecim me një hap më të ngadalt. Jo, sipas mia ambicia mund të jetë pafundme për atë punë. Dhe ashtu e imagjinoj vërtet. Po është edhe një gjë tjetër që lidhen ambicien me egon, që më duket goxha e gabuar vërtet. Pse duhet të lidhësh ambicien me egon? Janë dy gjëra komplet të ndryshme. Ambicia ime është për të arritur diku, egoja ime është unë të them që unë kam arritur edhe pse nuk jam atje. Çfarë është egoja? Mendosh që je më i mirë se të tjerët. Apo jo? Jo, nuk ka lidhje. Po ç'është asaj? Egoja është personaliteti që krijojmë ne dhe nuk e lëmë tjetrin të na e shtypi. Kur kjo kalon në deluzione, atëherë është egoja e sëmurë. Por egoja është thjesht karakteri që krijon ti. Ka ego, ka super ego, ka dhe ego të pavetdijshme. Hapat e vegjël mendoj që janë të sigurt, dhe pse janë të ngadalt, janë të sigurt. Jam dakord që në momentin që ti mëson të bësh hapat e vegjël dhe ja merr dorën të ecësh avash, fillon dhe kupton që edhe të vraposh nuk është edhe aq e vështirë. Gjose ne do i merrnim gjërat me shumë pesimizëm, i bie se pse ne duhet ta fillonim nga abetare dhe të fillonim të stërvisim ndryrimin me shkronjat e para, pse ne si beba duhet fillonim të ecim kamadora se pasaj të mbështeteshim diku që të fillonim të ecim me këmbët tona. Pra mendoj që ambicia fillon që kur ne jemi shumë të vegjël, që kur ne madje unë do të thoja, jemi aq të vegjël sa ne nuk dëshirojmë të pimë çumësh, po dëshirojmë të fillojmë të hajmë dhe fillojnë kisat e parë. Kështu që personalisht mendoj që hapat e vegjël të shtyjnë drejt një suksesi më të madh dhe pse jo, le të bëjmë hapat vegjël, po të paktën të jenë të sigurt dhe të ngadalë. Edhe nëse këto hapa të vegjël duke nuk na japin siguri, mbase janë shumë të ngadalt, janë shumë të avasht, le të jenë. Pse duhet të bëhem unë pesimist apo pse duhet të ndihem unë sikur e pasigurt apo pse duhet të heq unë dorë? Kur ti e cën tiku edhe arrin diçka, unë mendoj që mësohesh më shumë gjatë rrugës se sa kur ecën me hapa të shpejt. Ky është qëndrimi që kam unë. Mendoj që mësohesh me atë suksesin që ke arritur dhe di më shumë ta mbash se sa një person që e ka arritur suksesin me shpejtësi dhe mund t'i humbi dhe me shpejtësi. Sepse ti kur ngrihesh me ngadalë, e ke mësuar dhe punën, e ke mësuar edhe jetën, ke mësuar dhe me stilin e ri të jetesës. Ndërsa për mendimin tim në njëherë është mirë që ne të marrim të provojmë gjëra të reja, madje të hedhim edhe disa hapa më të mëdhenj, pasi për mendimin tim kjo është rruga që na çon drejt suksesit. Unë mendoj që e ardhmja s'është e garantuar për asnjërin nga ne, dhe mendoj që pa i hedhur ato hapat, qoftë të sigurt, qoftë të pasigurt, qoftë të mëdhenj, qoftë të vegjël, nuk do arrish ta kuptosh çfarë do bësh ti në të ardhmen ose çfarë do arrish ti si person, si individ, jo si vajza e dikujt, jo si motra e dikujt, jo si gruaja e dikujt ose burri i dikujt. Unë në fakt mendoj se nuk ka lidhje as me hapat e vegjël dhe as me hapat e mëdhenj, mjafton të di se çfarë rrugë ke që do të arrish për shembull ëndrrën tënde dhe të zgjedhësh atë rrugë që të duket ty më të përshtatshme. Rëndësi ka hapi fillestar gjithmonë. Unë mendoj që është shumë normale të kesh frikë ti prekësh ëndrat e tua. Po çfarë do ishte gabim, mendoj që mos mundohesh që ti prekësh. Dhe unë mendoj që një njeri nuk do jetonte dot pa ëndra. Nuk do të kishte qenë e drejtë që të heqësh dorë nga ëndrat. Njeriu pa ëndra kam përshtypje që humb shumë. Mirë që s'mund të është qenia njerëzore, çdo qenie njerëzore ëndron. Nuk e di çfarë secili prej nesh to konsideron hapa të mëdhej apo të vegjël, sepse ideja është që hapi më madh për shembull mund quhet edhe pjesëmarrja e gjithë secilit prej nesh këtu në këtë emision. Është një gjë e re, është diçka është ne secili prej nesh është pa përvojë në këtë fushë. Domethënë është unë do e konsideroj një hap të madh për gjithë secilin. Domethënë hapat e vegjël unë i quaj të bësh të njëjtën rutinë çdo ditë, të mos eksperimentosh. Mendoj që çdo eksperimentim, çdo gjë që të mëson është një hap i madh, çdo përballje me diçka të re. Unë jam më shumë tek hapat e mëdhenj. Do me thënë, okay, ne duhet të rrim, duhet të mësojmë, duhet të marrim masa, do me thënë qëfse gabojmë apo jo, duhet të marrim disa leksione sa gjëra, ama mendoj që hapat e mëdhej do jenë më fitim prurës. Unë mendoj që është e gjitha tek marja e riskut, e kupton? Dhe unë mendoj që pra po them, është e gjitha të hapi parë, dhe ne këtu, te ky emisioni po sikur, kemi dhe një gocë që e ka hedhur hapin e parë dhe po vazhdon të hedhi hapa tjerë, dhe e ka kaluar po sikurin e saj, dhe ajo është Hermione.
E ka kaluar po sigurin e saj? Po, unë e kam kaluar po sigurin tim. Se unë e zgjodha dhe thash dhe që parë që isha për kanto, thjesht e pyeta për bashkëmoshatarët e mi të tjerë që i diskutonin si tema edhe. Me qënë se dhe ti ke zgjedhur t'jesh këngtare, ka një moment që do dojë ti përshëndesje, ose ka një pjesë që ti mund do dojë të na përshëndesje të gjithëve neve, pse jo, të qetësohemi një nga këto diskutimet e api të vogël dhe të madhë, të dyja janë rëndësishme, edhe të dëgjojmë një pjesës të vogël. The world was on fire, no one could save me but you. It strained what desire will make foolish people do. I never dreamed that I'd meet somebody like you. And I never dreamed that I'd lose somebody like you. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you. Bravo! Kje bërë zgjedhjen e duhur. Je shumë e talentuar. Shumë faleminderit. Kështu që unë të uroj suksesin në rrugtimin tënd. Edhe të të shohim në skena siç kemi parë dhe Marcelën. Do të shihni. Ëndërro, do të shohim sigurisht që do të shohim. Këto janë ato ëndrat që realizohen pa diskutim. Kudo që duam të arrim, nuk mund të arrim thjesht. Dhe po të dëgjoni të gjithë njerëzit e suksesshëm, po t'i pyesni të gjithë ata nëse kanë arritur nga api parë ka api 10 pa u lodhur, më besoni asnjëri nga ata nuk do të thotë po. Pra që ti të arrish në një sukses, sigurisht duhet edhe të investohesh, edhe të lodhësh për suksesin tënd. Por aman kur ka arritur suksesin, ai shkon lart e më lart dhe pastaj aty mund të tolerohen ambicjet deri në masa të, pse jo, edhe për te, edhe ëndra që realizohen. Por mjafton të ndiqni dhe të investoheni dhe të punoni për to. Do shtoja edhe që në qoftë se dikush e ka potencialin për të arritur diçka e arrin, nuk ka rëndësi hapat mëdhenj apo të vegjël. Ato hapat e vegjël thjesht mbajnë pak më realist, mbajnë pak më optimist për të arritur atë gjën që ti do. Kështu që edhe Hermioni besoi, nuk ka rëndësi se si e ka nisur me hapat mëdhenj apo të vegjël. Rëndësi ka që ajo ja ka arritur asaj që ajo do, sepse ka pasur qëllim dhe ja ka vënë vetë. Pa diskutim, kur themi hapat e vegjël, ndonjëherë janë dhe frikrat tona për të mos riskuar, për të mos themi do marr një hap, ndoshta është më i madh se çfarë un mbaj. Ndonjëherë është një lloj vetëmbrojtje që secili prej nesh e vë përpara vetes që të jetë i sigurt. Por ka njerëz nga ata që nuk kanë as edhe një problem dhe marrin hapa të mëdhenj, thonë do ta provojmë. Edhe jo gjithmonë nuk ja dalin, ja dalin dhe ata. Po kjo është shumë personale, them un, mënyra se ne hidhemi ose nuk hidhemi drejt një gjëje që kemi. Nga zona e komfortit dhe të përprovuar gjëra të reja, për disa është më e thjeshtë. Po kjo gjë është shumë e rëndësishme dhe thelbësore për të suksesin që ne po flasim, sepse nëse ti arrin të jesh në atë rutinën tënde, nuk do ndodh diçka e re në të nesërmen. Pra nëse sidomos ne që jemi të rinj që nuk kemi asnjë lloj risku mbi kurriz mendoj unë, duhet provojmë gjëra të reja dhe të marrim riske sa më shumë të jetë mundur. Absolutisht. Diçka që nuk ka lidhje me interesat tona në fund fundit. Janë eksperjenca, çdo gjë që ne bëjmë, sidomos tani, janë eksperjenca dhe janë të vleshme për jetën. Edhe unë mendoj që të ndihmë diçka tjetër që si e prirur apo që se ke qef, edhe se ke pasion, sjell ndrydhje të shpirtit të njeriu dhe ndrydhje të personalitetit. Unë nuk jam për të bërë gjëra që nuk duham. Pavarësisht se ndonjëherë jemi të detyruar sepse shpesh rrugtimi i jetës mund na çojë drejt profesioneve që nuk i kemi ëndëruar dhe që nuk kanë qenë vërtet ato që neve kemi dëshiruar të bëjmë. Më e mira do të ishte të bënim atë që dëshirojmë, pa diskutim, por rrugtimi i jetës shpeshherë të çon edhe në zgjedhje të tjera, dhe asnjëra nuk është gabim. Pra aqko, thadë ajo zgjedhja tjetër mund të jetë për të ardhmen një zgjedhje e sigurt edhe ju ketë çuar drejt një jete të mirë, pse jo? Se të sigurt që do ndryshoni herë pas here, më do ndryshoni, nuk është se sot keni vendosur të jeni të bëheni doktor, dhe të bëheni doktor mund të mos bëhesh fare mjek, mund të mos bëhesh fare inxhinier dhe mund që rrugtimi i jetës të çojë në një profesion tjetër, i cili mund të ndodhë të jetë më i suksesshëm. Ajo që unë ju them është të guxoni dhe të provoni. Hapat e vegjël
për dikë mund të jenë të ndryshëm, për dikë tjetër mund të jenë akoma më të ndryshëm. Kështu është edhe me ambicien dhe suksesin. Për mua sukses mund të jetë që un jam në këtë emision, por dikë tjetër kjo mund të jetë një hit zgjë. U mendoj që sa më madhe të jetë ambicia dhe ëndra, aq më madh do jetë suksesi, ndërsa qofse ne vendosim një limit në ambicien tonë, ne do shkojmë poshtë më poshtë. Juve nuk duhet keni limite. Më besoni, në moshën tuaj nuk ka limite. Të zhdesh ndonjëherë ty që të heqësh dorë nga ëndrat e tua për diçka? Dgjoni, un kam munduruar të jem pjesë e televizionit. Që kur kam qenë e vogël, më besoni, që kur kam qenë e vogël, kur kam qenë 7 vjeç, kam filluar violin. Dhe në atë konkursin e violinës, e kam thënë në intervistë timen, un fitova e para. Që të jem e sinqert, si e vogël me atë ndjeshmërinë time, e mbaj mend si tani ajo vajza që fitoi e dyta qante shumë. Qante. Edhe unë e pashë qante dhe kisha shkuar me Dajën atje, i thash Dajës, unë do t'ja lej vendin kësaj. Ai nuk e kuptonte se çfarë po thosha. Edhe e besoni që unë hoqa dorë nga violina. Edhe vendin e parë lasha asaj vajzës, se sigurisht ajo ishte vendi i dytë. Megjithatë unë në këndvështrimin tim mendova që nuk e kisha aq të fort dëshirën për të bërë violiniste, me sa duke, se për aq kohë sa shumë shpejt hoqa dorë, do thotë që nuk e kisha, dhe pasaj vazhdova, u futa në gjimnastik dhe kam qenë një profesioniste shumë e mirë për shumë vite dhe një nga gjimnastet më të mira të ekipit Dinamos. Këtë e them absolutisht sepse është një e vërtetë, që e pranoj me krenari. Edhe pas asaj gjithmonë ëndra ime ka qenë që unë të jem pjesë e një televizioni. Sigurisht që jam këtu ku jam sot, edhe prej asaj ëndre. Pra unë provova gjimnastikën, por sporti ishte një hobi, por nuk ishte një ëndër. Nuk ishte një ëndër, ëndra ime ishte merresha me televizion, dhe në fakt, me sa duket, ja kam arritur se ja ku jam për para jush, edhe kam 10 vjetë që bëj këtë punë. Po, na undoja të jepja një mesaj për gjithë ato që në ndikin, për të thënë se, si që shaj shpria, ëndrat në mbajnë gjallë, ne duhet të ëndërojmë, duhet të provojmë, eksperimentojmë, pasi edhe nëse sot dështojmë, ne isër në mund të kemi sukses, pra kemi ullje dhe ngritje tona, gjithmonë provoni, nuk do humbni asgjë, madje do fitoni shumë eksperjenca, dhe të jemi në më të suksesshëm. Unë mendoj se është dhënë një rëndësi tepër të karrierës, edhe sigurisht karriera është e ndërlidhur me karakterin tonë dhe na jep një qëllim në jetë, është natyrale për njerëzit. Por në momentin që ne e bëjmë qëllimin e parë dhe kryesorin e jetën tonë, aty neve çalojmë dhe humbim tër bukurinë e eksperiencës njerëzore. Kështu që do të gjejmë edhe fusha të tjera në cilat ne mund të eksplorojmë përveç së anës profesionale. Pra jeni në kohë të eksploroni, të provoni, të gaboni, edhe më besoni që nuk është humbje kohë të provosh. Para se të nisnim, unë fola me dy motrat që kishin dëshirë që mesazhet e fundit për ta përmbyllur emisionin e sotëm, ta bënin ato. Kështu që t'i ftoj motrat unë këtu afër vetes time. E keni mikrofonin me vete? Pajti na i përmblidhni pak të mbrëmjen e sotme dhe na jepni ato mesazhet që duhet. Të ndërrosh do të thotë që ju po hidhni hapat e parë drejt asaj që ju aspiron. Sukseset e mëdha vinë nga ëndrat të mëdha. Dërsa, unë do thoja që vendi ku ëndrat e mëdha lulëzojnë dhe ëndrimtarët e mëdhenj prekin realitetin, pa dyshim është shkolla. Uroj që nga puntata sot me bashkëmoshatarët tanë të kenë marrur sa të pak ato udhëzimet e duhura për të drejtuar drejt atyre që ato vërtet dëshirojnë. Faleminderit. Ja pra, më bukur se kaq nuk mund ta mbyllnim. Atëherë duke ju uruar natën e mirë, shihemi në emisionin e radhës.